Përshëndetje miq të mësonim në fshirën sportive e Shëdiel. Ndalemi flasim tani për futboll, për këtë kampionat të çmendur. Realisht e ka tepruar Tirana, ka shkuar në 16 pikë sa i përket edhe çështjes së titullit. Nëse një edicion më parë gjithçka u vendos në frymën e fundit, në javën e fundit, e tashmë duket që kampionati u vrat 8 javë sa i përket titullit, u vrat 8 javë nga mbyllja e saj, matematikisht ende jo, por probabiliteti 16 pikë janë shumë në 8 javë të mbetura për formacionin Bardhë dhe Blu. Kemi dy kampionate të tjera brenda Abicnet Superiores për zonën e Europës dhe një tjetër garë totalisht e pa imagjinushme dhe e pa parashikushme se kush do të bjerë një kategori më poshtë dhe kush do tjetë në zonën play-out. Me gjitha gjasat, humbje e sot me Skënderbeut e vulos fatin e korçarve mas kaq vitesh të zbresin një kategori më poshtë. Me gjitha të, do të ndalemi të flasim me të ftuarit tanë, fillimisht me skuadrën, Suleman Starova mi mbrëma. Nevil Dede, mi mbrëma Nevil, faleminderit për prezencën në studio, Ermal Tahiri, mi mbrëma Ermal. Pano Gjigjo, kolegu drejtori i sportit për radio televizionit publik, pjesë e skuadrës sonë, mbrëma Pano. Alban Tafa ishtë futbolisti i Tiranës Partizanit, natyrisht edhe njohës i mirë i kampionatit, mbrëma Alban. Faleminderit që me studion tim, Ard Beari, një tjetër trener i mirë njohur futbolin, mbrëma Ardi, faleminderit për prezencën në studio. Do të shkojmë tek Bujar Pregja, pasi do të kemi edhe me të, ndërhyet me Moviolën, me mbrëma Bujar. Mbrëma, përshëndetje. Moviola ka rinuar edhe nga studio, urimet më të mira për përvjetorin e ditëlindjes. Faleminderit. Mirë. Faleminderit. Do të vim shumë shpejt tek ty sa i përket edhe rasteve të evidentuara. Shkojmë të shohim rezultatet dhe klasifikimin e kësaj jave për të futur në blok të katra kronikat më pas për t'i hapur rrugën edhe debatit dhe bisedës me të ftuarit tan. Kështu, java ka nisur me takimet e ditës premte, më tej të shtunë, dhe të diel natyrisht, këto janë rezultatet, Skënderbeu Tirana 0-4, Kuksi Egnatia 1-1, Vllaznia Laçi 0-0, Partizani Teuta 3-1, luhet ditën e ënë Elbasan Dinamo Kastrioti, ndeshje thike kjo, sa i përket kryesisht presionit që ndron tek Dinamo, aktualisht 8 pikë largë zonës play-out. Klasifikimi kryeson Tirana me 63 pik, ndjekur nga Laçi me 47 pik, 16 pik diferencë, po e teprojnë Bardhë dhe Blut, me gjitha të po bëjnë kampionatin e tyre. Kuksi në vëndin e 3, 25 pik, afrohet Partizani në vëndin e 4 me 21 pik, zbret Vllaznia në vëndin e 5 me 20 pik, jo falë edhe frenimit me Laçin. Në Shkodër, më tej Teuta 32 pik, Egnatia 31, Kastrioti 31, Dinamo 23, Skënderbeu 20. Nga Teuta e deri tek Dinamo, pse jo dhe Skënderbeu, është kampionati ku ka përfshirë dhe Teutën me humbjen e Partizanit, ka futur Teutën në vallën e ankthit se kush do të jetë skuadra që do të luaj kryesisht më tepër pjesën e play-outit, pra vendin e 8. Shkojmë të shohim në blok kronikat për të folur më tej për sa i përket edhe javës. Partizani Teuta 3-1, Skënderbeu Tirana 0-4, Kuksi Egnatia 1-1, Vllaznia Laçi 0-0, katra kronikat në blok, dhe më tej e sjellim topin fushën ton për t'i dhënë një skanim më të plot kësaj jave. Pas pak. Mirë, kthehemi në studio pas kronikave në blok, fitoren e Tiranës që ka dërmuar Skënderbeun e vendit fundit, barazimin e Kuksit me Egnatian, barazimin e Vllaznis me Laçin dhe fitoren e Partizanit me Teutën. Kthehemi në studio pra për të folur gjatë lidhje me këtë javë, me cila do të mbyllet, do të plotësohet kuadri plot me sfidën e SHN-s në Elbasan Arena. Dinamo Kastrioti, delikate, te për e rëndësishme, me presion, po ndalim për e cekim pak në fund, jam në studio me Suleman Starovën, në Vildeden, Ermal Tahirin, Pano Gjigjo, Alban Tafaj dhe Ardi Beari. Në studio në tjetër, në momentin oportun, do të qojmë o violat me specialistin Bujar Pregja. Një kampionat i qmëndur, Alban? I qmëndur. Kampionat i bukur, normal, Tirana me distancën që ka krijuar, ka bërë një hapë, mjaft madh për kampionatin, edhe është çështje më matematika, nuk e themi që Tirana është kampion dhe ato vetë nuk duan të ta pranojnë. Megjithatë, mendoj që shumë e vështirë do jetë pjesa e fundit, sepse duke futur në lojë dhe një skuadër si Teuta që është kampion akoma në fuqi,
e bën shumë të vështirë pak në pjesën poshtë, kur Skënderbeu mendoj që me humbjen e sotme dhe më mënyrën që humbi sot, mendoj që është një nga kandidatet kryesore që besoj është nisur për në kategorinë e parë. Megjithatë, do ta nis me ty për të vazhduar si bisedë me për të folur për Tirana Skënderbeu, nuk për Skënderbeu Tirana nuk është se ka shumë histori, aq më tepër për rezultatin, nivelet e dy skuadrave, por matematikisht matematika na e privon ta shpallim kampion, por probabiliteti, logjika sportive, forca e skuadrës natyrisht e bën kampione absolute. Është Tiranë më e fortë se e Gbosu para 2-3 sezoneve? Jo, kur doli kampion? Jo, është Tiranë më e bashkuar, mendoj. Është më e bashkuar. Është më e bashkuar, është një Tiranë që ka një grup do të thosha relativisht jo me shumë talente të spikatur brenda grupit, por është një grup që është më mirë që është grup se sa të ishte individ që bëshin diferencën brenda këtij grupi. Pra është më mirë që është grup. Por po të kthesha pak tek Skënderbeu, dy fjalë do thosha vetëm që një skuadër e cila që mund të ngjajë sikur luan bukur futboll, kërkon të luajë bukur futboll, por me mënyrën që don të luajë, paktën të shohë dy skuadrat e tjera të cilat kanë agresivitet kur duan të marrin pikët që i kanë shumë jetike, qoftë Egnatën, qoftë Kastriotin. Pra, duke bërë një futboll të tillë, normal që ti të largohesh dhe mendon që ndërtosh një skuadër besoj për kategorinë e parë. Për kategorinë e parë. Nevil, në fillim të këtij edicioni, jo vetëm ti personalisht, po ti për shkak të një backgroundi tjetër si lojtar dhe si trener, po në tërësi dhe studio nuk e mendonte që do vinte një situatë se Tirana do ishte 16 pikë para. Jo, 16 pikë. Je shprehur disa herë që Tirana është një rrul, që kushdo i del përpara e shtyp. Jo, 16 pikë është pak e egzageruar, por është më merit. Por duhet mësojmë pak me Tiranën historinë në traditën e saj, kur fillon fiton kampionatin. Në gjykimin tim gjithmonë ka pas diferenca rrallë, ka fituar kampionate me diferenca të vogla. Ndimit e fundit. Ose në ndeshjet e fundit në duelet direkte. Dhe kjo zakonisht me diferencë të madhe ka fituar kampionatin, edhe për një fakt tjetër, ndoshta është brendi kësaj i këtij klubi dhe historia e këtij klubi që i trëm pak kundërshtarë dhe nuk tentojnë më të agjëmojnë ose ta ndjekin nga pas. Dhe kjo është një diferencë madhe. Por Tirana këtë sezon Albania e përmendi pak dhe më së vërtet që grupi është mbi gjithçka dhe po funksionon më së miri dhe këtë vërteton lojtari më i mirë i kampionatit, siç është Seferi. Në çdo ndeshje, në çdo sezon, jo vetëm që vrapon pa fund, dhe sakrifikon për skuadrën, po pason, je pasis, pra, më thënë, ajo është fëtyra e kësa skuadrën. Ishtë shkrim e skuadrën. Sepse dikush tjetër mund bëhet dhe të ka njës. Pa, jo, pa, me të drejtën, më të marrë, sepse unë jam gëllashtës e kryesor, du t'i bëjmë gole, du t'i bëjmë. A i sot, mendoj për vetën, kër ishte në ishe 4-0, pa që mori penaltinë që në ishe 4. Gjitë momente tjera, pason, bilis edhe djali tri Nikshit sot, a i ja dha me portë bosh nga boj e ti ku fare mirë mund të ekzekutohet dhe vetë. Ti shërbete vetës vetë. Oj, Starova, 16 pikë, shumë, në këtë kampionat që e nisëm, e folim gjithë për në fillim, 6 dheri në 7 rival, një kohë që Tirana ka predominuar, ka një shtrirje, nëse të pyes me të një të pyetje, si që ju drejtova të fajnë, është një skuadër më ndryshe, ka një karakteristikë shumë të mirë se sa Tirana kampione me Egbon? Për që të bëjë këtë loj krasimi, është një skuadër që u kryu mirë që në fillim, u përnu mirë, u dëbru në postet, e në marë drejtarë cilësorë, nuk janë marë me mediat, qetësi, harmoni, ekuilibër, edhe ka përfitu sigurisht për këtë distanjë ka që madhe që ka kryu nga ndjekset e vetat, 4-5 skuadrat që ishin pretendente, sot që flasim nuk janë në formën, janë me hopet që të gjitha dhe kjo shpjegon faktin që nuk arritin që ta konkurojnë, ta pretendojnë vend e parë. Nga nga tjetër sot më duhet për sërisë që Skënderbeu është një skuadrë edhe ajo është agresiv, Alban, për sot ka pas 5-6 mungesa. Mensa, Berisha, Meksi, aju... Kapiteni. Zguro... Ska pasur gjithë skuadrë. Zguro, por gjusë ma ekipit, dhe me thëmë, sepse edhe Skënderbeu është skuadrë gjëllu mirë, ka dhe agresivitetin dhe u dëmtu që këtë në Durës, se ajo pika që morin Durës, kjo vuan atë dublimin e posteve, atë që kemi thonë krasime të tjera, sepse Janari gjeti edhe Krujën më të përforcume, edhe Ignatia më të përforcume, apo jo. Kështu që e ka të vështirë, po përsa ko është matematika. Për mu më shumë Kruja ndroj me eternalitet, se sa
boni lëvizje brenda grupit. Pa i grupi, ai ja, njëti grup është. Unë desh me thonë këtë sepse 6 mungesa janë shumë, domethënë. Ja, se nuk është kollaj ta mundesh 4-0 Skënderbeu, no? Për te, për te aftësisë të Tiranës, nuk diskutohet po. Prandaj pa ka herë edhe loja e Bukës se nuk thyn në punë kur s'ke pikët. Megjithatë, dobrimi për... posteve ra në sy sot, domethënë kur s'ke, kur t'ikin titullarët të kampionatit do të përballesh, pra ne duhet të shpallosh. Do të dy lojtar të unën 11-s, dy lojtar të rinj që debutuan sot, po që Tirana bën gol me lojtar 17-vjeçar, kështu jo. Jo, ajo është Tirana mbri golin e tretë me. Ajo është një histori e Tirana që kanë luajtur gjithë sot e bën edhe ky lojtar. Ne kishte komoditetin pra ta bënte këtë testimin, sido që ti. Patjetër, patjetër, patjetër. Tirana tash nëse tref, domethënë shumë thjesht fare sepse tash dhe skuadrat e tjera atë që mbështesin në vilin, ne shohim si kështu që i shasme na fund 2-3, për nëme, këmëtoj, po këthej si kohë... Po presë që të heqin këmë nga gazi këta të ashtë se shiko. Jo, nuk... Jo, jo, pa të ashtë. Nuk gazi, pa pëse të heqin këmë nga gazi. Albanin e të rejqë për eksteka nga gazi bardhe blu, pra të... E di zhë, ne i kemi thënë, po jo, i kemi thënë dhe i kemi stërthënë, edhe nuk eqim asë një merit të Tiranës i vetë. Biles, unë do të konsideruaja në këtë mënyrë, Seferi dhe të tjerët. Duke përfshirë këtu edhe dhe të tjerët. Duke përfshirë këtu edhe statën. Mos është e tepruar Ardit Seferi dhe të tjerët? Jo, nuk është fare e tepruar. Më shumë të tjerët dhe Seferi? Kam pritur javë për javë që të binte Seferi në forma, të toleronte sa do pak, edhe sot në Korçë ishte i pa... Edhe sot në Korçë ishte nga të parët që ishte që luftonte në fazë mbrojtëse, kthej, dublonte edhe mbrojtësin e krau. Kto janë karakteristika të një lojtari lider që Tirana ditë i prodhoi dhe ditë i mbaj. Këta lojtarët lider. Përsa i përket ecurisë të Tiranës, jo vetëm që Tirana ka qenë një makineri perfekte si vjet, por edhe skuadrat e tjera ka pasur oscilacionet jashtëzakonshme. Duke nisur që nga Laçi, me ndërimin e trajnerve, duke shkuar te Kuksi, edhe pa ndërimin e trajnerve, po me ndërimin e mendjes të trajnerit disa herë gjatë sezonit, e të gjitha skuadrat që e kanë ndjekur nuk është se kanë krijuar stabilitet, Partizani tani po ngrihet. Pra, ka përfituar dhe nga kjo, por Tirana ka pasur dhe një karakteristikë shumë të që është si vazhde e ADN-së së klubit. Ditë ngrihet shumë shpejt kur bie. Ka pasur dy faza jo të mira, më unë kujtoj të fundit janarin, fillimin e fazës të janarit që erdhen nga pushimet, nuk e di çfarë ndodhi, një blackout i vogël, por ama u kalua me shpejtësime të mëdha. Këto gjëra kanë ndihmuar që të jetë prepotente, që të jetë me këtë diferencë, që ta ketë mbyllur kampionatin me kohë. Nuk shprehet, sepse për skaramanci, po qoftë edhe për të mbajtur grupin në tonus, është një Tiranë që me këtë diferencë pikësh i ka, i krijon vetes komoditetin për të menduar për skuadrën e Evropës, për të rinovuar skuadrën, dhe për të zgjetur, për të bërë daljet në skuadra dhe hyrjet në skuadrë. Ka komoditetin, sidoqoftë, Erman, fakt është që Ishte një ekip që ndoshta dhe ata vetë përfituan, ka një të drejtë Ardi, por unë nuk ndaj të njëtin mendimet se ku pak ne vili dhe Ardi që është thjesht Seferi, se dërë të Seferi, për quar topin dërë aty, ka shumë Sefer të tjerë. Unë mendoj që ne shohim Tiranën sot në fazën e 4 dhe themi sa mirë është Tirana, por kjo Tiranë nuk është e sotshme, kjo Tiranë është, ka fillu që nga faza përgatitore, pra që nga vera, është fillu është përgatitur dhe ka arë deri këtu, që të marrë frytet e veta dhe tjetë ajo që sot në themi është 16 pikë për para. Pra, duke pasur parasysh që Tirana ka punuar, në fazën e parë ka marrë pikë plota, ka që dalë e para, fazën e dytë ka marrë pikë plota, fazën e tretë ka marrë pikë plota, dhe po të shofim, vijushmëria e Tiranës është një soj në të treja fazat, dhe filloj dhe me këmë të marrë dhe fazën e katërt. Pra, puna që është bërë tek Tirana është kjo. E para njëherë në gjithë to vite neve, se këto janë dytë Tiranës, Tirana ka pas probleme me mbrojtjen. Këtë vit nuk e ka. Tirana vërtet ka pas ulmus të mirë, qoftë winger Krau dhe me Gbon apo më tepër, po gjithmonë ka pas defekt tek pjesa e mbrojtjes. Këtë vit nuk e ka. Mes e fushës e ka shumë të mirë që janë lojtarë që edhe janë lojtarë në anën ofensive, po janë lojtarë edhe në anën defensive. Seferi neve shohim dhe thotë ka drejtare që thotë Seferi nuk është lojtar vetëm në sulm, Seferi është lojtar që të kthehet mbrapa, lojtar që mban 2-3 kundërshtar, lojtar që mbron, lojtar që të jep mundësinë të ketë grindën Tirana ta çojë përpara, qoftë Seferi, qoftë Xhixha, se dhe Xhixha është në të njëjtin pozicion për mendimin tim bashkë me Seferin, të dysh kanë bënë dyshe shumë të mirë tek Tirana, duke pasuar edhe lojtarë të tjerë. Pra kjo ecurie e Tiranës vjen sot dhe i themi neve që është 16 pikë, po edhe përpara në fazën e tretë, ne të jemi me këmbë tokë, Tirana nuk është vllaznia.
Pra, kur ishte 9 pik vaznia, nuk e mbajti dot. 9 pik vjet, do të marrim për asaj. Por se Tirana nuk është vaznia dhe ne e thamë që një ekip i kryeqytetit me 9 pik përpara nuk ka shanse që të humbi kampionatin. Pa, të them diçka, sepse që mos bjerë në përsëritje se për Tiranën kemi folë çdo javë dhe dyrë një javë. E reja sot kush ishte? Pra, përveç përposa ti opinioni që një Tiranë me 13 pik para, me këtë diferencë të madhe, si lojtar, mund edhe të kishte një tolerim, po themi, rotacion, jo tolerim, rotacion, pra të fuste të rinë që nga fillimi, Tirana e reja ishte të që Tirana e reja. Ose lajmë, i ditës ishte që Tirana u përbal me formacionin bazë, siguroj rezultatin, pastaj bëri dhe zvëndësime. Uhum. Ndërkohë që duhet thënë ajo që thot Starova që Skënderbeu i sotëm nuk është Skënderbeu ai që kemi parë gjithë sezonin sepse të mungojnë 5 lojtarë nga më kryesorët, pra portieri Recepi, zguro në mbrojtje, Mensa edhe Berisha në sulm, Meksin mes fush, pra janë shumë lojtarë. Këto skuadra këto i kanë me pikatore, domethënë tek 2-3 lojtarë varen. Edhe kjo ka një shpjegim. Kurse se si ke dublu me poste, si ke marrë që vjetë, sepse që këtë pjesa e dënimit që ka pasë, pjesa e dënimit që ka pasë Skënderbeu gjithë të kohë, ka ndikuar, po pra, një lëndë ndikuar. Kurse kjo pjesa, për këtë duhet të iqet kapelja Tiranës. Jo, sa do të kishte dublimi poste dhe mendoj që Tirana do edhe me ato që Sarova e Ceku që do kishte, edhe po tishin ata lojtarët bazë, prap Tirana është më superiore. Tirana ka mund 4-0, ka mund Kuksin 4-0, ka mund Lazio. Tirana ka mund çdo skuadër me diferenca të mëdha. Por Tirana ka një element shumë të rëndësishëm. Ka Korça, por nuk është se se fiton atë. Po jo se Tirana ka mund gjithatë. Edhe ky mentaliteti që Tirana është për porosh, këtë nuk e kuptoj nga asnjë ekip. Ka ditë në fazën 4 luan lojën tënde, mund të bësh 2-3 rotacioni është 2-3 lojtar, nuk mund të bësh më shumë. Edhe ka thua me ato që kanë Tirana shumë para gjithë tjerëve për njerëz fytyrë. Falezet. Ka 80% skuadrës vetëm formacionit e ka që sezoni që kaloi. Po. Pra ka një sezon që po do këtë sezon. Limaj, Totra dhe Xhixha. Gjithë pjesa tjetër janë lojtarë aktual të një sezoni përpara Tiranës. Pra ashtu edhe kryesori ka qenë. Do se Tirana filloi të mendoj për këtë sezon që ne po flasim, diku nga prilli nga maj, ndërsa gjithë të tjerët kujtun korrika për ngusht. Pra është disa muaj parë. Dhe në momentin që shtylla kurrizore është e rregullt e kësaj skuadre, goditi me inteligjencë, pra sepse edhe merkato ka të bëjë që është zgjuar dhe se dhe në vendet e duhura rastis që lojtarët janë cilësorë dhe përshtaten me këtë skuadër, dhe mbi të gjithë adaptohen, po, adaptohen me këtë ekip, atëherë do të thotë që Tirana, prandaj kam thënë që në fund fazë parë, që Tirana vetëm po humbi vetë kampionatin, se s'ka kusht ja marrë. Për poshtë gjithë gjërave të tjera, rezultatet pastaj klubi i Tiranës gjithmonë japin qetësi, harmoni. Dhe elementi më i bukur që është që stafi me gjithë presidentin kanë menaxhuar në mënyrë perfekte çdo situatë, edhe një blackout siç u përmend, që ka ndodhur në një ndeshje, në një fazë, por nuk ka ndodhur më në ndeshjen e dytë. Çdo gjë ka qenë qartë. Dhe kanë qenë të bindur që kishin ekipin më të mirë dhe por këtë siguri tani ta jep ecuria në vit sepse le të themi në pjesën e parë, jo në pjesën e parë të sezonit, le të themi, janë evidentuar në një mënyrë apo tjetër, por vjeshin në proporcion me forcën e skuadrave të tjera. Po, bëjnë atë pra. Gjithë çfarë përmendëm ne nga pak, jo, bën diferencën e madhe që ka Tirana me të tjerë. Ta ka dhënë pjesa rezultante dhe produktiviteti në fushë, sepse në fillim, okay, jo se si 80% skuadrës ka pasur vjet. Dakor pra. Po në proporcion e kishit të gjykim dhe me forcën e skuadrave të tjera. Ka krahasuar, kishte njësi. Ka marrë 3 mesushor më mirë se të tjerat. Ëh. Ore, u prek ekipet e tjera, kishin oscilacione. Shumë efektive. Nuk mbajnë dot. Tirana, të gjitha ekipet që kishte kundërshtare dhe kishte për të qenë për kampionë i Rafi, fitoi domethënë, qoftë brenda fushës zot jashtë fushës, kjo është diferenca. Dhe në një lloj mënyre pano, paktën ndeshja e sotme, se jetojmë, të paktën kishte kopo, jetojmë në, jemi në fazën e fundit dhe jetojmë në vendin e prodhimit të legjendave urbane, jo do toleroj në Korçë, jo do vi tolerimi këtu, jo do bjeri atje. Po kjo në fakt, jo vetëm nuk është vetëm histori shqiptare. Ajo 04, kjo është një histori shqiptare. Shiko, nuk është vetëm një histori shqiptare. Një skuadër që shkon 13 pikë para, në klasifikim, i lejohet dhe 2-3, ajo që thot Nevili, ose Albani, turnover me lojtar që do nga akademia, ose me lojtar që a i provon për kupat e Evropës. Por jo,
seriozitet deri në fund, derisa të marrin matematikisht titullin, thotë Sheh. Sepse ndeshja e ardhshme është Egnatia Tirana, prapë do mbijetojnë dilemat dhe jihet. Është 16 plus tani. Kishte këtë radhë Stradamus, vetëm ai mund ta gjej. Kishte këtë radhë komoditetin që ishin 13 pikë para, pra Laçi e kishte mbaruar ndeshjen e vet dhe i lejoi çdo gjë. Por jo seriozitetit deri në fund dhe bravo i qoftë për këtë, sepse do ta luaj këtë kampionat deri në pikën që të shpallet kampion, pastaj varet se si janë politikat e klubit për vazhdimësinë e kampionatit. Unë dhe me shtu vetëm këtë që lidhëm me këtë paragjykimin, me sa më kanë ardhën vesh, fjalet për këtë lloj gjëje që tolerojë Tirana vinë nga ato dashamirës që nuk e duan Korçën, shkojnë në kategori më poshtë. Nga ato i kam digju lafet, edhe për i them, sepse i vjen keq që vjen keq për Dinamon, a me gjithë respektin për Egnatjen që ka shpenzue, po investon, apo ka triotin që për ecën mirë, po Korça kur bjen, gjithë vjen keq, sepse janë ekipe lidhe me tradita. Dhe kjo me gjithë atë në rezultantën e gjithë shkaje, unë e kam cekur pak Staroba, ma ka rëzuar disa herë, faktin Alban që Tirana është një skuadër që nuk është se ka diferenca të mëdha me të tjerat. Faktën mos gaboj, ma diferencën e ka bërë gradualisht. Gradualisht, po ma duke e smirë vetë dhe duke që du tjerë. Se kam pyetur javën e kaluar, po ju nuk e pickova, më po heqin, po e artikuloj korrekt. Diferencë e ka bërë vetëm grupit. Harmonia e grupit, çdo lojtar. Jo, ka diferenca të mëdha me të tjerat, a ka pasur diferenca të mëdha? Jo. Jo. Nuk ka pasur diferenca. Që do të thotë, nëmë në element të tilë të fort kanë dhe skuadrat të tjera. Normal. Me gjitha të, me gjitha të... Për para 4 muajsh, me që e bëndë të pyti Alban, që të animoj. Për para 4 muajsh nuk pun thoshe që t'i anë... Shifrat kanë qenë që mongë të fort. I mund gjitha. I ka mund gjitha. Po mime, po ka në dhe në i pik, po thë. Për mua ka dhe një element shumë... A gupta, nuk mund thush, për respektu dhe tjera, nuk mund thush që... Për mua, ka diferencë vetëm tek pjesa e sulmit, tek realizimi goljave. Tirana... Një skuadër që dinë të shënojë, sepse ka shumë skuadër që prodhojnë lojë, se Tirana ka herë që lujmë bukur, po shkëndirë ke porta dhe nuk shënojnë, po nuk shënove, nuk botë diferencë do të, nuk e liron do të grupin. Alban, po... Një skuadër që prodhojnë që të kosë, kurse tek Tirana... Duke më shtetë të që... Tirana, tek Tirana, më mirë me thonë Tirana, sepse shumë kjo gjë ka bërë diferencën, pak të një kejtë, gjëtarët gëleshën një. Ka dhe i gjë tjetër, se gjithë thangë tu... Se po sarodhë që ka qenë fillim sezonit dhe... Pjesë e grupit, dhe që... Ka dhe i gjë tjetër. Dhe në derbin e dytë. Po, dhe në derbin e dytë ka qenë go, dhe nuk o kuptu fare që... Ka dhe i meri tjetër që e thotë, Ardi e zhvendosi se ferin duke i thonë që gjithë edhe në viri po ashtu që se ka menen që dali goshënu, sepse ka menen vetëm ke ekipi, edhe vonë me ndonë. Po dhe Gjica ka afsit që dhe i tjetë 100% fazë defensive, dhe Tirana i ka kap rezultatet duke umbrojta dhe me 7 veta, dhe me 8 veta. Ka qenë zgjut shumë, i ka vjesu kundështarë. Edhe ka rritë jo këtë... Jo, jo, nuk ka bërë rrugë bosë. Ajo, po e po, e para, po përveç saj po them, edhe në fazë defensive, se përndaj është në ekulibër. Kusë është diferenca? Shënimi goli, ka ndak e goli. Po kjo diferenca që letëzojnë këtu 3 humbje? 17 golla që se ka asnjë lloj ekip të diferencë, duke qenë ka ardhë nga pikërisht nga këto lojtarë mirë që janë sulmuar. Po mbrojta ai normal që o zotri, edhe një herë tjetër se po lëmë ashtu. Këtu balancat e Tiranës janë frikshme. Po çfarë thoni? Sidomos ana e defensive e Tiranës është më për të marrë shembull. Siç e kuptova unë, një ekip në 3 ndeshje. Thoshte që ka shumë diferenca në emra. Jo, ma ka rëzuar Sarova, po jo tani, më pak më përpa. Po jo, për rëzuar si ka emrat, për shka rëndësime në të ka emrat, dhe shumë, edhe emrat mrena. Lima, ku ka me së shoshtë një të rëmë? Shko, unë këtë desha të thoshtë të theksua. Po ti marim emrat, mes fushën po marim e, me që jesh në mes, as mbrojtja, as sulmi. Që të dyja janë për mua në më të mirat e kampionati. Po që Totre, Lima edhe... Po unë po të them, treshja e mes fushës, nuk janë emra prestigjoz, po themi si që jemi mësuar ne që ti ka shumë erë më të mirë, Kuksi ka shumë me Sivira shumë erë më të mira se këta. Por arma me fort e Tiranës e si vjeqme, është... Harmonia e grupit. Jo vetëm harmonia e grupit, po edhe pjesa taktike, mënyra e lojës. Bobi thot që ka një mënyrë me topa direkt. Atë kanë zgjedhur se jo i shkon. E pra për momentin pra, po jo gjithmonë. Ajo ka qenë këtu në 2-3 javësh. Kanë ditur të luajnë edhe me topin poshtë, kanë. I kanë përdorur gjitha variantet. Kanë përdorur gjitha dhe stabilitet. Edhe kanë prit edhe kanë luajtur me kundërshtim, edhe kanë vënë ballë xher, i kanë përdorur gjitha. Dhe stabiliteti që ka treguar mënyrat e lojës
e kanë çuar këtu ku janë, nuk e kanë çuar vetëm emra. Ne zum Seferi, do të them Seferi, është sigur, unë e shikoj dhe është sigur ka lindur te Tirana, se nuk feston një njeri, golashnusi më i mirë, nuk feston te goli i katërt me penaltim me Skënderbeu, nuk feston ashtu siç festoi sot. Është një nga elementet që ka te Tirana që çdo gol feston. Ja pra që paska lojtarë shumë mirë, këtë do të bëjë diferencë. Kështu që lojtarët e ekuilibrit i shkon paralel edhe puna që bën trajneri dhe gjithë stafi teknik. Po paralel se ato kanë kemi thënë se kur kanë lëviz, nuk është se kanë marrë një skem stabil. Po edhe harmonia. Kanë lëviz, e kanë bodhe. Po edhe harmonia. Bobi, edhe harmonia është në sajtë. Pra me pak fjalë grande është ekipi më i mirë që me diferencë madhe. Sot po. Thuaj pra, thuaj. Me diferencë të madhe. Çfarë po na thua? Golashnusi më i mirë i kampionatit. Pas çfarë zbulimi po bëni? Gerdi do të thotë, ti ja ke bërë. Ti do të themi prapë nga e para, që ti kthehemi pas. Kur ne diskuton për skuadrën dhe për kohën që nuk do mend që kam thonë unë dhe ju pas kanë qenë kundra. Jo, kam thonë që është një skuadër që po është në ekuilibër, po menaxhohet mirë, është me kokën ulur, nuk ka më në mallsi, edhe është një skuadër që po i merr me edhe me zgjuarsi pikat. Ama sot, po sot, tash i kulçadojnë dhe tjerët, se mund të kishte edhe skuadra që të ecë mirë dhe mund ta rivalizojë. Sot që është 16 pikë është me plot gojën që nuk ja afrohet asnjë fakt. Është një fakt që shumë i rëndësishëm. Jo, po nuk ka kundërshtim. Ja gjithë çorët janë, nuk ka një fakt që i rëndësishëm në vit. Ky është shumë i rëndësishëm. Nuk ka shans që të ketë vetëm një të rëndësishme. Na them një të rëndësishme. Janë gjithë gjëra të rëndësishme. Themu një të më të rëndësishëm se çdo gjë tjetër. Po thuaj kush është? Mrena, skuadrës. Ka dhe 8 ndeshje, është 16 pikë para. 8 ndeshje. Mirë, pa shpjeguar për faktin. Është me 3 faza kaq ë? E para dhe dyta. Prapë rëndësishme. Po s'po qym se ferin fare. Ansori i dytë i Tiranës që është Xhixha me 12 gola me golashnusin e kampionatit pikën kryesore. Po kemi përmendur Xhixhën. Po jo, po diferenca është ajo, do të thotë që ky ekip hapësia dhe stafi që arritën ta marrin nga Laçi, kemi diskutuar gjithë ato gjëra. Po është me diferencë të madhe me tjerë. Nuk mund të themi tani. Sot u duka. Dakor, dakor, se jam asjave do bëhet diferencë. Se fillim 0-0 fillojnë gjithë edhe ndeshjen. Po diferenca diferenca ka qenë në një moment që ishte për ekipin që mund ta shtrëngonte. Me Laçin fitoi 4-0. Kaq 4-1, fal. Kaq mos nuk duhet të hym më në detaj. Po ti kur ekipi i dytë, kur ekipi i dytë, po ti Ermal ke thon. Që ka shkota mes Tiranës e ka luajtur më mirë, ka dhënë leksion. Po. Shiko. Po pra. Kjo nuk është për ta zbetë Tiranën, se një kampionat mund të ketë. Një ndeshje. Jo, më ka pas dhe ndeshje të tjera. Dy ndeshje. Ka bërë Tirana ndeshje dobë domosë se. Dy ndeshje. Po pra, po ne po. Dy ndeshje, por vjushmëria e Tiranës ne kemi thënë dhe cilësi i lojtarëve është më i mirë. Po si sa themi tash? Ne këtë shohim. Okej, 16 pikë me të vetmen mangësi për faktin që është jashtë kupës. Po kjo i ka dhënë edhe më tepër forcë, përqendrim se okay. Kjo i ka dhënë dhe figuri më tepër. Okej, aksidente ka. Po e vetmja gjë. Po ti shikojmë të katër skuadrat. Ne vetëm ja keqardhje vogël. Ja finalistët dy kanë allergjie. Po ai. E kupton? Ja allergjie. Allergjie me metaforë se ta përkthehet ndryshe andej për te ekranit Alban. Megjithatë fakti është që jo, them si Tirana edhe pse përballë ishte Dinamo që ndodhi fenomeni i përhershëm i eliminimit me 11 metrash. Shkojmë pak te Pregja e shohim këto raste te Skënderbeu Tirana, Bujar po. Dalemi pak te Korça me Tiranën, gjykonte Laveralla. Po Bujar. Po, do të shohim faktikisht kemi 3 raste për këtë ndeshje, do të shohim momentet. Është ky momenti i parë kur ka patur një situatë pak të paqartë sepse fillimisht kujtuar sigurisht e faul në favor të Tiranës, por arbitri ka dhënë faul në favor të Skënderbeut, duke ndaluar një aksion premtues të Tiranës me këtë faul që shkakton lojtari i Tiranës. Ky pra ishte momenti që mendoj që faktikisht ka patur drejtë sepse shkaktohet faul ndaj lojtarit të Skënderbeut në këtë moment. Ky është rasti i parë. Do të shohim golin e dytë të Tiranës. Edhe ky. Dëmtua edhe ky. Do të shohim golin e dytë të Tiranës, është momenti kur pretendohet në këtë moment për në këtë rast për prekje top me dorë nga sulmuesi. Aha. Nga një pozicion tjetër do të shikojmë që ndoshta topi mund të ketë prekur dorën e lojtarit të Tiranës, por që kjo është pamje ku tregohet që ka prekur dorën, por shikojmë që dora e lojtarit të Tiranës është ngjitur me trupin dhe nuk është se ka shënuar vetë golin, por duke bërë pasimin, pra goli mendoj është i vlefshëm dhe jo nuk e ka shënuar direkt golin. Bë. Lojtari. Ja, bëjmë pyetje. Patjetër. A kanë përshtypjen gabim që favorizohen mbrojtësit, po sulmuesit nuk i lejohet ta prekë topin? Po ta sqaroj.
Në qoftë se të rasti lojtari që prek këto me dorë e shënon golin direkt. Do ta shohim pastaj ke kursin në rastin. A ka prek këtu me dorë apo? Ke lule. Por në rastin që në rastin ky lojtar shënon gol, goli anullohet. Anullohet, po. Sepse e ndihmon ka favorizuar pa ka dhënë pas, okay. E ndihmon dora për të dorë natyrale e ngjitur. Po bindem domethënë që po. Po ta shënon ta anullosh. Patjetër, patjetër. Kjo rast tjetër prekja. Po do shohim dhe 11 metreshin e dhënë në favor të ekipit Tiranës, është një moment kur Seferi në krahun e majt, Sulmon e shmang mbrojtësin dhe hyrje me një kohë vonesë e tij, pengon direkt këmbët e Seferit dhe themi që nuk ka nevojë për koment, që 11 metresh i pastër për Tiranën. Këto ishin rastet për këtë ndeshje. 11 metresh i pastër për ndërhyrje. Okej, ne nuk mirë, do kthehemi shpejt, flasim pak për një tjetër sfidë interesante, aty ku u bë një rokad Partizani Teuta. Pano, Partizani Teuta, le të themi është një moment pozitiv, një bonus morali për Partizanin, aq më tepër që mërkura do të jetë një betejë e ashpër e ndeshjes thimit kupës dhe ku bonusi morali është që rigjen Partizani në vendin e katërt, një pressing të fortë të Kuksit, të vendit tret që është zona e Evropës. Po duke menduar edhe vendin e katërt, zona e Evropës për mënyrën se si do të shkojë kupa. Pas shumë kohësh Partizani bën rokadën me Vllaznin dhe i kap vendin e katërt, por kush nuk ka parë ndeshjen dhe shef vetëm rezultatin 3-1, mendon që Partizani e ka pasur të thjeshtë me Teutën. Ndërkohë që nuk është e vërtet, sepse Partizani u zgjua vonë në ndeshjen me Teutën, madje e zgjoi ai gol në minutën shtesë, gol i barazimit të Skukës, dhe pastaj pjesa e dytë, normalisht foli më shumë për Partizanin, sepse kishte më shumë cilësi. Një ndeshje për të përgëzuar e Kallakut, pas kaq kohë Kallaku vjen në një formë që i jep asist për golin e dytë dhe ka luajtur një ndeshje të mirë. Maton do vazhdon të jetë një nga personazhet më pozitiv të këtij Partizani që po ngrihet. Ndërkohë nga ana tjetër do të thosha që Teuta, kjo skuadër pa eksperiencën e Aleksit dhe Emiliano Villës, domethënë që don shumë. Është e vështirë që të mbaj, sepse ishte e vërtet që fitoi, kaloi e para në avantazh, por është shumë e vështirë për një skuadër të tillë të mbaj avantazhin ose të mbaj rezultatin kur mungojnë dy nga titullarët e absolut, po dhe nga lojtarët që japin, sepse po e shikoja nga që shifsha ndeshje në stadium, po shikoja Aleksin që fëriste nga shkallët e stadiumit, pra duhet të flisë një quna me njëri tjetër, se atje dhe dëgjohet çdo gjë, dhe pash që është e vështirë pa Aleksin në fush, Teuta të ruaj ekuilibrat. Partizani, si që thash, për herë të parë kalon në vendin e 4 pas kaq kohësh, dhe shumë afër, 4 pikë me Kuksin, ndërkohë që ka dhe një ndeshje direkte, nuk është asgjë, kështu që me ardhjen e Partizanit, me stërvitjen në shtëpinë e re, me entuziazmin që sjell shtëpia e re Partizanit dhe me entuziazmin që sjellin dhe rezultatet pozitive, ndoshta ishte një javë që foli për Partizanin sepse u ndalën dhe rivalët, kështu që ndoshta 8 javët në vazhdim kanë shumë shpresa që të kapin atë vend që të çon direkt nga kampionati në Kupat e Evropës. Një avantazh, ndoshta kam përshtypjen Sarova, por nuk është hera e parë që ndodh, një avantazh jo i administruar mirë, okay, momenti barazimit në kohën shtesë, një ndeshje që Partizani u zgjua vonë tek soi Pano. Pano ka shumë drejt, sepse futbolli është i tillë, në një moment kur unë nuk e shoh dha aq mirë Partizanin, por në momentin që nuk është dhe themi në formën e thënë para një muaji, arrin që edhe pse po që donë Vllaznia që të marri një pozicion komod për Sulmu dhe mërë para. Sepse, me thënë drejten edhe me ndeshëm e Vllaznin të kupës, edhe ndeshëm, si të mos e pjesë para që tha dhe Pano, nuk e shof prezant, shof një rënje në krasim me lojën, me agresivitetin, le themi minimalja një muaj më parë. Sepse kështu që do, edhe për 4 nesh që fillon, duhet të ngritesh prapë në siguri, sepse edhe ana morale ka të vetëm, por unë kështu e pashë. Ishte sigurisht u favorizu edhe për gabimet e Utës. Ai rasti i golit që vjen nga pozicioni ofsajtit, Skuka favorizoi shumë, sepse po të shofë është 8 lojtarë të Utës, që pa eksperiencë, të rështu, dhe me thonë një tip rëmuje, që favorizohet dhe barazon se konë fundit e godeti skuadrë pa titularët. Fillon pjesa 2 dhe merë një goditje, një gol nga vendi me kokë mes dy lojtarëve që janë
që ndjehet edhe mos eksperienca, lojtarë të rinj dhe pastaj rezultati 3-1 duket sikur ajo që tha Pano, praktikisht ishte një 2-1, një gabim portierit i cili i lejohet dalin me goditje këndi ose me një faull lansore. Po në një goditje të tillë në atë moment që dali ai portier është gabim i madh. Me siguri që ka marrë vesh që e ka se kshu janë lojtarët nganjëherë thynë edhe çdo lloj detyre. E fillon vrapin atje dhe nuk ka kohë trajneri ta frenoj që ti thotë ti kthehet mbrapa dhe ajo çoi 3-1 që me thënë vërtetën ai e kërkoi lejen, ë? Nuk ndryshon pikë. E kërkoi lejen. E kërkoi po ku e mori? Ndoshta ai njerëz. Mund ta kërkosh, do ja fut vrapin dhe të kërkosh. Që ishte me dorë. Ja tu asumera tu pas vartje, vartje lejen. Sepse prap është psikologjikisht është ndryshe 2-1. Po portier 3-1, do portier të portier na vlora i lejon atë. Ë? Si do të na vlora? Është edhe portier, portier na vlora. Si do të qof? Brapa si doli kohë. Tre pikë ardhi që bëjnë rokadën, tepër rëndësishme ky, okay, ky momenti pjesës parë që i dha pak, po tre pikë që bëjnë rokadën. Dakordsojmë me Panon për faktin që rezultati nuk është ai që pas qyre lojës, sepse vërtet unë e pash Partizanin në vështirësi në pjesën e parë sidomos. Edhe kur mbaron ndeshja 3-1, krijohet përshtypja se e ka dominuar në çdo aspekt. Por ajo që do të thosha unë pavarësisht kësaj gjë, është që Partizani përveç se rokadës që bëri, ka filluar që rezultatet ta ndihmojnë edhe për të krijuar boshtin e skuadrës. Mm-hmm. Po them një bitër që kam këmbgulur gjithmonë që është një nga rikthimet më të mira të skuadrës Partizani. Kemi Matondon që është një ka gjetur ndeshje pas ndeshje po gjen vendin e tij dhe po krijohet aksi dhe mua personalisht më ka pëlqyer edhe Sherif Kallaku këtë ndeshje. Sigurisht me ato dritjet e tij sa të kristalizohet vendi i tij për të marr atë që i takon te boshti i skuadrës Partizani, edhe Skuka pavarësisht oscilacioneve, pavarësisht se është, por është një nga sunuesit më të mirë që kemi ne, qoftë edhe në pamjet parë kur e shikon kur merr masat për ekipin kundërshtar dhe rezultatet e mira, fitoria nuk ndihmon vetëm të bësh pikët, por edhe të ngrësh strukturën e skuadrës. Pastaj, në momentin që ti ke ndërtuar boshtin, ke një siguri të mirë, fatkeqësisht nuk fus dot Albanin akoma dot te ky bosht, se po të jetë Albani në formën e tij, po të jetë ai Albani që ne njohim. Atëre Partizani do të kishte gjëra shumë merë më të thjeshta. Degët pasaj mbushen, nuk ka asnjë lloj problemi për degët, po është se është boshti, është mos ta harojmë që edhe mungesat që ka pasur qoftë Androi, qoftë Rapaj, që janë në rikuperim më sipër, janë pjesë integrale e skuadrës. Androi që me karton. Besoj se do të jesh dakord edhe ajo mënyra e zgjidhjes për zëvendësu mungesën e Androit me Markun Majtas dhe sotën sikur ja zbehen lojën Partizanit, besoj unë sepse sigurisht, sigurisht, sepse po Androi ka vlerat e tij, është një nga më mirë, por në kushtet kur ka munguar Androi është për Drosota nga e majta. Dhe Marku ka vazhduar. Po, qartë. Po, që ka pasur oscilacionet e tij. Marku mund të ketë edhe nga ankesën e ndeshjes së kombëtare. Shpresë që ishte një nga. Po gjithsesi në kompleks, në kompleks, fitoria do ndihmon të fitosh. Fitoria të ngrë entuziazmin në skuadër, fitoria të jep mundësinë të krijosh në ato lloj eksperimentesh brenda grupit, punosh me qetësi, punosh me qetësi dhe fiton edhe në momentin që e kemi një kallak, po them as 60% të tij. Në momentin që vin 100% dhe merr ngjyrën e skuadrës, merr po atëherë flasim për një Partizan që do të ketë më të Partizanin në Bravard. Po. Ço Partizanin me dy, domethënë në dy rrugë, në dy shina ose në dy elemente. E parë për të mbyllë sa më me sukses këtë sezon, dhe besoj që është një nga skuadrat pas Tiranës më mira pas janarit, në stabilitet, sidomos në rezultate, po edhe në rikuperim pikësh me kundërshtarët e tij. Dhe më kotë është në vend 4 dhe javës që vjen luan prapë me Skënderbeun, që mund të rikuperoj përsëri diferencë pikësh për luftuar direkt për Europë. Një nga shina që shoh është kjo, domethënë kampionati dhe ka element që për mund Diardi janë të vërtet, bitri, ka dhe në qëtësi skuadrës, nuk du të bëjë për sëricin, po më përqenë ma tondo, sidomos edhe Androi. Dhe kjo skuadrë me këto mosh tre, vazhdojnë Cara dhe Skuka të rritet, normal që do kalinë në dhe oscilacionet, sepse një skuadrë tre mujë është kjo, që ne po flasim për këta emra. Por tani më përqenë që të flasë pak për Partizanin edhe për i pjesë tjetër, për vazhdimësinë. Flitet për Kallakun, nuk i përmend Agastile dhe për Albion Markun.
di që janë lojtarë në azim dhe klubi do mendoj që këta lojtarë, se gjithë po presim që të rritin akoma dhe më shumë. Marku ka 10 me hyje kur kemi qenë vegjën e veshën zysha të ke shkolla. Ndeshje e 5, mos gaboj për 3 javë pa pak ditë, më pak se 20 ditë. Dhe Kallaku po të vazhdoj të rritet si kjo ndeshje, atëherë do thoja që Partizani po mendon seriozisht për t'i bërë të vetë të lojtarë për të ardhmen e perspektivën. Sepse është një skuadër që do jetë shumë konkurruese dhe shumë e fortë në sezonin që vjen, por vetë moshën që ka. Edhe Mala është në Huazin. A nuk e dija. Pra Mala. Edhe kisha përmend edhe Sadin, por nuk e dija. Kujtova se është kthyer 100% nga Turqia. Nga Turqia. Megjithatë, fakti është që bonusi psikologjik është shumë i rëndësishëm. Ne bilje ceku pak, nëse shohim Pesneshin dhe Partizanin, po duke parë edhe Vllaznin dhe Kuksin, Vllaznia që luan me Durrësin apo Kuksi me Kastriotin. Ka dy ndeshje brenda Partizanit. Partizani jo, pret Skënderbeun, pastaj shkon në Shkodër në Pesneshin e radhës, them. Dhe pret Dinamon dhe luan me Kuksin, të paktën si mas skedulit. Erman? Po t'ja bëjt një analizë Partizanit... To janë dy ndeshjet brenda, pra. Një që bëri me Teutën dhe ta një që pret Skënderbeun, po. Analiza që mund t'i bëjmë Partizanit është analiza epokës Mehmetit, apo jo. Dhe prurjes lojtarëve që erdhën nga janari mbrapa tek Partizani për të konsoliduar këtë Partizan që ne shohim sot. I kanë bërë shumë ndryshime, shumë ndryshime, edhe trajneri ka bërë, qoftë me Xhunjo, qoftë me Sarën, edhe në mesfush, mungon dhe Rapaj, mos harojmë. Është bërë edhe me Ardrojnë, se Ardrojnë nuk është mërëci majtë, Ardrojnë është mërëci djathë, por mund të luaj dhe mërëci majtë. Albion Marku është në Huazim bashkë me Kallakun, janë mënyrat vështira për të këtë mrapës për të majtë, sepse është shumë e madhe, i shala rinë dhe Partizani për të formu këtë Partizani që mos prishet. Se me malën do shtë ashtë qikë më efjesht. Është mi që të rinë. Po, e mira është të rinë sepse është po konsolidohet ekipi. Gjithmonë Partizani në gjithë të ndeshët, duke fillu dhe nga Kupa me Dinamon, edhe në ndeshët e tjera, gjithmonë merë edhe me Egnatin që fitoj 0-3, gjithmonë merë vrullë pjesën e dytë. Dhe së të mos kur shënon një gol ekipi Partizani, dhe ty fillon dhe lirohen të gjithë lojtarët dhe bëhet një ekip shumë i vështirë për çdo lloj skuadre. Unë nuk kuptoj vetëm këtë, pse nuk hynë dhe me thënë që nga minuta e parë për fitus edhe me të utën. Kishe probleme, të uta më shënon dhe gol tjetër, dhe shkon të rezultat 0-2 dhe pësaj atë në 0-sh. U bo gollin minutë në 25, për të kështë marroni që pjesë e parë 0-1, mund të ishe akoma më ndryshe, mund të kishim akoma më shumë vështërsi, se ta vështërsojnë lojën në anë defensive e ekipit kundërshtarë, të pretë, të delë në kundrasurmë, dhe nuk ta bënë ai shumë pletë, sa e bëri Partizani pjesën e dytë, pavarësisht gabimeve që mund t'i arrestojmë neve mbrojtjes Teutës. Sepse goli i dytë, tashti Bitri po na kthehet nga lojtarët që jo vetëm i mbrojti, po dhe shënon. Pra, i dha një potencë anës ofensive, së do mos në koditit standarte, bëhet Partizani i fort, se edhe kjo është pjesë e lojës dhe është pjesë shumë rëndësishme e lojës. Kemi Shkukon po na bëhet lojtari që po shënon në çdo hapje, është brenda fushës, përveç atyre... 8 gola, Shkuka, paktën me gjithë të ktheja. Përveç shpejtësisë që ka dhe këtyre gjërave të tjera, po na merë penalti. Po shënon, është brënda zonës, është afër portës. Pra këto janë sinjalet, pasaj për Kallakun e dim cilësit e Kallakun. Do kohën e vetë që ti të hysh në gjirin e një skuadre dhe të përshtatësh më të skuadre, nuk është aqë letë. Si që edhe Todre, ndeshët e para, nuk ishte edhe në atë formën që të shofim. Të shi ka ardhur edhe kytë, të shi nga janari të bësë të zëvi. Nështë pune e ambientin e e dëmtimit dhe Covidit që kaloi në... Mime mirë, nuk po merë vede fizikisht kaloi. Edhe pjesa e kësaj ambientit, ose ambientimit, nuk e themi ambientimin se nuk ka dashurit të Partizani, apo me lojtarët. Ambientimi brënda në fush dhe... Ka 3 muaj, më të ambientojnë. Po, 3 muaj për qa? Edhe to 3 ka... Vleja më e modhe, besoj, pas gjithë ty në gjërave që thanë, gjithë se cili nga ne që qiti nga një element për Partizanin, mendoj që është dhe hyrë në kompleks, që ka do të bëjë Partizanin shumë ekip kompetitiv për vitin tjetër. Ajo është sigur, jo vetëm kompetitiv, ajo dorisi breza që do furnizojnë Partizanin, se kjo është kërësore. Një fush tjetër, si herë bëshin, atje më... Ardian kompleks në rritë, ashtë pësit. Një shkojnë... Akomodimi i një skuadrë është pak të në regjimë, determinatë... Alban është dhe gjenja kërësore, do bëjë Partizani dy stërvitin dhjetë.
Po është një takimi si tek Tirana në këto javë që Partizani ka krijuar këtë ajo që shprehet për Tiranën, por ndoshta në e parë në një fokus tjetër, një lloj kimie e pranueshme, një lloj harmonie që po reflekton rezultatet. Kimia e grupit është besoj është vaksina më e mirë çdo skuadër. Po arriti një trajner, president, staf gjithë bashkë që ti kapin atë lloj vaksine të ngrenë kimin e grupit për ta bërë atë sa më të afërt me njëri tjetrin, duke parë njerëz që ngrehen nga bankina, që hynë fush dhe japin 100% ke lojtar brenda që e kanë rastin për ta shënuar. I tham gjithë me radhë ato element dhe i japin shokut, kalojnë altruist deri në ekstrem, ajo bën që një skuadër të jetë me këmbë tokë e para dhe mbi të gjitha të jetë shumë rezultative. Shumë rezultative. Në vit. Jo, më ngjeli pak mendja Pierre Mali aty për të thënë që pse Partizani nizet me vonesë. Nuk mund të them se ka pak më vonesë. Domethënë që futet në lojë, domethënë, se po flasim në jargon popullor. Mendoj që Partizani një element që do i vi me kohën, që nuk e ka pas kohën dispozicion, është domethënë e preku pak Albani. Kjo skuadër do edhe do njihet njëri me tjetër. Po, pra do të krijojnë edhe eksperiencën e dur. Është moshë shumë e re e disa lojtarëve. E re në kuptimin që ato vetëm do të mos takohen me njëri tjetrin, nuk rinë në këto ambiente dhe kur ata të kenë kohën e duhur, ta kenë kaluar dhe eksperiencat e duhura dhe po të vazhdojnë me këto ecuri pozitive rezultate, atëherë është vërtet që Partizani do bëhet një skuadër shumë e fortë. Sepse ka element tjerë pastaj që i ka të rëndësishëm, ka gati 60 apo 70% të skuadrës janë sprinterë si futbollistë, janë të shpejtë. Është skuadër shumë e shpejtë. Do të vetëm me Tironën mund të hajnë. Shpejt linë, nuk o bëhë gjatë kampionatit. Mund të hajnë me Tironën, me element shpejtësie, me individ të ndryshëm, pra. Pjesa cara, me të pjesë më parë. Pse këta me vonesë futen loja, apo pësojnë gol fillin dhe pasaj fillojnë e rekuperojnë, apo. Mendoj që ka të bëjë, është vetëm një përgjigje, në më tërën futbol. Janë fizikisht më mirë se kundërshtarët. Dhe nuk mundesh ti ta dominosh në pjesën e dytë dhe ti nuk e dominon dot në pjesën e parë. Në pjesën e parë, janë të dy të freskët, të dy skuadrat, dhe me kalimin e minutave një skuadër startin gjithë barabartë, dhe tjetra është konstante. Dhe fakti më i rëndësishëm për mua është 2-2 me Ignate, me 9 veta ti, kesh mundësi ti shkosh prapë ke portë kundërshtar, do thotë se ti je i fortë fizikisht, dhe je më i fortë se i tjetri. Dhe elementi fare është entuziazmi që i sjell, sepse do të bëjmë pjesë e kësaj se na pëlqen gjithëve ne që merremi me këtë profesion, që ti ke shpitatën dhe ti nuk dhem kokën se kur e ke orarin e së bitit. Je profesionist, më vlam. Ndërti i në dy orë parë, në dy orë parë, rrit mrapa, po që të dush, ndërton dy seansë. Edhe trajneri është profesionist, edhe ke profesionist. Sepse unë di që dhe sot nuk besoj që ka skuadër në futbolin shqiptar që bëndo dy seansë. Nuk ka kohë fizike për të bërë. Ka kohë fizike dhe... Ose shkojnë... Një element tjetër për të bashkë ngjitur, kësaj i des pyetjes, për t'i dhe një përgjigje pyetjes e Ermalit. Unë them që jo vetëm mosha ndikon të futja me vonesë e Partizanëve, po edhe koha e pakët që kanë lojtarët me njëri tjetër. Po flasim për lojtarët që i kanë dhënë tonusit skuadës, lojtarët që kanë artë në merkaton e janarit, së bashku me stafin drejtë. Jepi një përgjigje se unë ju jam, unë i thashë. Kështu që do një ko relativisht më të gjatë për të kryuar automatizmat të skuadra, për të filluar si që fillon Tirana në minute parë këtë... Dhe me një bonus psikologi... Si që do të fillon qdo ekip? Bonus psikologjik që, okej, do të shkoj në Shkodër dhe pas Skënderbeut prej Shkodër për kampionat. Edhe më falj, para se të filloj Pano, jo vetëm për të kapë Kukën, kapë edhe Laçin. 7 pikë është atë. Okej. Kjo është ritmi, kjo është më përbizit, kjo dhëtë objektivi. Objektivi është Europa, zona e treti, dytë pak rëndësi ka. Garancin për rezultatet, edhe për të artmen, ta e ploja, nuk ta japin rezultatet. Se këtë radhë, do më dhenë, se edhe ka që lojë Partizanit, po e sjaruan dhe njërë lojë. E sjaruan dhe njërë lojë. Ka pan neshe me noti që ka bërë nomin. Teuta ishte një dit të dobet. Po ka neshe, më shumë e vdashin, nuk është e Partizani para një mund që është shumë i frutës. Për ku? Do më dhenë, jo. Jemi gjithë me mene që në pjesë parë nuk e ka pas, dytën e ka pas shumë herë më të mirë. Po shikoj, përvendër, në thamë se nuk dhe më ndërprejme, në thamë që mu ka kryu kjo për shtype, nuk e dije, më shtesin dhe... O, Sule, po ti e di shumë... Kjo është e vërtet, më do më dhenë,
Pjesa e parë ishte ai gol që e futi në lojë Partizanit sepse po luante. Po ne do të asnjë stu, ha. Nuk është se një ndeshje me një ndeshje e kupës. Edhe me Teutën, po un kam një gjë. Por që ai me që u përmendën elementët, Matondo për mendimin tim, po kap po themi jo formën, po kap atë të qenit ekuilibrin e mesfushës, edhe të qenit një prej mesfushorëve më kualitativ të kampionatit. Ajo që ka kualitet, ka edhe në përdorimin e topit, qetson skuadrën, pra është një nga lojtarët që edhe është shumë i ri. Ajo që më bën përshtypje është shumë e rëndësishme, është një ekip nuk mund sillet gjithmonë dhe të jetë mirë në fushë në çdo ndeshje. Ajo që është kryesore është që ti kur sillesh dhe pavarësisht problemeve që ka Partizani dhe fiton 3-1, të sjell në ndeshjen tjetër gjithmonë të ekuilibron për të qenë akoma dhe më mirë. Dhe Tirana me shkodrën si ishte mirë, po të nesëm një ndeshje. Sepse fitoria të ndihmon të fitosh. Edhe në momentin që ti fiton, edhe kjo është rëndësishme, të fitosh kur je keq, se kur je mirë fitojnë gjithë. Kjo është ekipi i madh. Vllaznin në kupë, se. Atëre aty do jetë, aty do them. Në rast të kundërt mund të marrë për poshtë. Megjithatë, kjo është për ta parë, Vllaznia ka zbritur në vendin e 5, do të ndani flasim pak më vonë. Starova, si e shpjegon situatën e kampionëve të Teutës? Teuta ka humbur disa lojtarë që ishin për forcime, me shpresën që do bëjë dhe Jackson, por nuk pas një herë, në moment që ishte gati për të futë, para dy javësh, pësoj një dëmtim tjetër në gjuhë, do më dhe pa atë që e bënde, nuk kohë kërë u pretendu që kështë e kalu edhe po vinde, kështë filloj darje dhe në sërvide gati për... Ju mund të keni pa dhe në zemje, bile në ndeshën me Skënderbejën. Dhe u dëmtu dhe nuk... Po e them nga fillimi, ja, sepse është skuadra që investoj dhe ka dështu me thonë drejtën ke lojtarët. Dhe mund tjetë, dhe mund tjetë skuadra... Janë disa lojtarët largum nga ato që u morën për përforcim. Dhe mund tjetë një nga sezonet më të në nivele të larta në... se të themi në bugjeve. Në investim. Në investim. Edhe janë futë disa lojtarë tri, për shumë dhe jasë gjithë edhe Beqa janë lojtarë të ri që përlynë këtë vit, edhe ndryshime sigurisht, edhe ndryshime të fundit kampionatit që dollën kampion, po ishtoj edhe blerjet jo të sukseshme. Ka pas mundësin deri në këtë javë me Partizanin, e ka pas shansin prapë, si që ka qene rezikume për të shku për të kap UEFA-n. Se kështu si po danin këto skuadrat nga venit dytë, deri ke i 5, ke i 6, me barazime, nuk kanë stabilitet, edhe ishte shansi. Mirë, po, fakti është që skuadra e ka vujtë këtë gjë, e ka vujtë këtë gjë, të them unë, edhe është pas nëshje, lojtarët në çdo lloj reparti bëjnë gabime. Kanë humbur besimin? Duke luajtur, luajnë mirë. Kanë humbur besimin? Jo, së është problemi ke besimi, se besimi, ta që kur hy me lutë futbol, profesionistë e mine duhet kalitesh me këte, me humbjet, apo me situatën, ta bejtë besimi. Por qak diagnoze e vë, vetëm dëmtimet, shumë ta, të momentet veqë. Qomu edhe forma e lutarë, akuas, shku e kume, që veqë. Të dukën pak, se unë thash dy gjëra, po me të dukë pak ty që në visi skuadra që ishte kampione. Asin lutarë nga ato që u blenë, nuk rezultoj efikas. Një vetar që mërë 5-6 mjero në muj, ka Bostolit. Jacksonit dëmtojt. Po Aleksi ishë me kartona? Aleksi ishë me kartona, Vila ishë e dëmtum. Po mime, kjo është situata. Kjo problematika Durësit, se të shi është për të bërë me gjithë të shpjegime, me gjithë të hikje, me gjithë të probleme që ndronë, që të që bëhet ashti? Me këto lëtar që kemi, me këto lëtar që keni, si më do t'i... Dhe mërë maksimumën të në që janë? A që të që janë dhe dy fronte, se kanë dhe kukën? E dyta, edhe me të mirë... Po kjo gjendje, para tre javë është kjo skuadrë fitoj me Laçin. I ka mundësit me fitumë. Po, ka shlacionën dhe... Ka bimi sot i golit dhe dytë njerë. Ka pas mundësi me marë shumë pikë. Jo, Erman, dhe të temë një gjithë. Shiko, futbolli është... Dhe dimë gjithë që është shumë i quditshëm. Qofse Gruda, në vënd të futej vetë në portë, fuste topin, e rasti pas njerëzë. Sot do flisnim për në ndeshje tjetër. Ajo që më shqetson... Ka oscilacione, ka gabime, duhet mirë, bëhet gabimi. Në qofë se e mbarmënd, edhe radhën e kaluar, folëm që Teuta, o të kapë Europën, është me frikësuar nga pjesa që vjen poshtë se sa
po mendon për pjesën lart. Tani, unë them, unë shikoj ndeshje pas ndeshje një mungesë stabiliteti qoftë në formacionin, qoftë në rolet e lojtarëve. Po të bëjmë krahasimin e dy ndeshjeve të fundit. E filloi Hyka me Vilën edhe me Plakun. Këtë radhë filloi Lorenzo Daci Gruda. Tashti kjo vjen përgjigja është direkte. Po. Ka dëmtim? Pa Doreza, domethënë. Ja, vetë Doreza. Fut luan hepa informacion. Po më di, thotë Amrena. Çka kanë thënë? Futet Daci e mbron një javë, nuk e mbron javën tjetër sepse futet Heba për të pa themi e konkurrencën për ke vendi sulmuesit që fillon lëkundet. Nga që s'ke kohë me prit. Skuadra nuk e ka emrin një këtu, ke Gorshënuse s'ka njëri e emrin, kupto? Kur pretendon për të qenë UEFA, pa pak të njëri do tjetë aty që t'jetë Gorshënuse, apo jo? A ka akoma Gorshënuse lojtarin që i ka ikur? Po, Gjorgje. Fakti kur... E kështë 5 golla. Kur Sulmuesit nuk japin, atë fillon që duhet i japësh dorën dhe Hykës edhe Plakut edhe... Dhënia e dorës aty në moment kur ti thua tash do ta filloj nga fillimi me këto t'japin shkoj ku shkoj sepse ti jemi koshient ato nuk e marrin dot 90 minuta, po janë për një 45 minutë shumë të mirë, mos edhe më tepër dhe kjo ka qenë, po ta them me sinqeritet këtë lloj gjoje pse funksionon kështu. U preferu të filloj Hyka nga fillimi të shkoj ku shkoj me gjithë atë Plakun, neshën me Korçën, kupton? Ishin ato mundësitë e veta. Hyka u futi si zëvendësues me Partizanin pjesë dytë dhe besoj se bëri mirë. Nuk shkoi kaq. Edhe kjo është, nuk shkoi, po nuk është ai decisivi që ne presim. Nuk është ai decisivi që të marr skuadrën siç e merr Seferi atje lart te Tirana. Ka një diçka që ka këto mungesa taktike as herë dytë, rasti i dytë që bepron në tillë rast ku duhet presi dhe të vizit bëjnë pak të minimale aty në vizje për ta futur loj. Po Gruda ka shumë pak minuta. Po nuk ka shumë pak minuta, më shumë minuta ke ekipi kampion se ke ekipi që po bi për katërorinë. Një sekondë, janë shumë sulmues në vil. Janë shumë sulmues. Jo, ju e mbyllët ndeshjen me 5 se për Grudën, jo. Nuk doja të ndërprej. Gruda po them te që Gruda ka një kështu që ka një shpejtësi të llatshme që ka më tepër Atleti, ka një forcë papame. Po ka më pak minuta. Po pse ka më pak minuta? Po më shumë minuta në ekipin kampion, ekip që përbi nga kategoria më pak minuta. Ka 26 gola ka bërë Teuta, 25 ka bërë Ignati. Ne vim të japim përgjigje Ignati Sulmuesa, më japon e pyetën të japim direkt. Sepse pas ta bëjë 26 gola. Numëroj gjithë të lojtarë që janë dosur. Sa Sulmuesa me Hykën dhe nuk dikën të fusin. Me Hykën që ishte e janarit apo. Po llogaritë edhe Pepin, Gjorgjevsin që ishte llogaritë edhe një Sulmues tjetër që u ble edhe. Po s'keni pas besim kur ke Gruda atë? Po s'kam qenë unë atëherë, po them. Po diskutojmë, po kërkoj ndjes se për A kupton se po un vetëm nga larg, domun si të jem në studio. Jo, është rëndësishme. Që jam në një dur, jo. Se s'kam qenë fillim pas besim ke Gruda. Po garit që ka qenë Pepi Gjorgjevski apo nuk kam pas besim ke Gruda. Një sekond. Që ka qenë lojtari tjetër Sulmuesi. Po keni më shpejt se Gruda. Që ka qenë Kavaku. Po jam nuk ta jap dot përgjigje. Unë them që ka pas konkurrencë, ka pas një herë. Asnjë, ai do ai do minuta sa duhet. Ai ka edhe ti jepi edhe besim pa. Po, ai ka ai. Sepse kjo nuk shkon tani. Qose është Heba, kanë edhe kanë bërë pas drurit, po të drurit. Konkluzioni në vit. Qose është Heba, duro Heba. Te lasë, katër neshë. Ose duro Daci, katër neshë. Te trajnerit që ti. Sepse kjo ishte njëri futje në vit. Po, ta përgjigjesh. Te lasë, nuk po të marrin ty. Trajnerit që di ti shumë mirë. Të gjithë kanë që duan sikur të çdojnë në rezultat që atit lojtarët japin sa më tepër minuta te Talesh gaboi po jo ta presësh do të thonë s'ke kohë me pritën ke ju s'ke kohë po po normal e pikëve e të objektivit po, fillon kushtohet prapë do të ngacmoj Tirana tash i pritet po po do të ngacmoj prapë çdo do me këto tre çfarë prapë ato ke një element e durove dhe besove tek ai po dile kampion. Nuk e duron dhe nuk beson tani që e ke ekipin më dobët se ekipi kampion? Një për të dashë një shpjegim që kanë qenë 10 sulmuesa, 2 kanë ikur, kanë ardhur këto të tjerët. Unë mendoj që ideali meriton është. Edhe u kthyt prapë. Sepse ka shpejtësi më të madhe dhe ju jeni bërë një skuadër që keni nevojë për thellësi. Ju jeni shpejtë dhe shortaj. Makinozë jeni gjithkohë prapa, gjithkohë. Ti je orientohet shumë me që janë aty aty. Nuk është vërtet kjo që them, o Real Madrid. Nuk është vërtet kjo që po them unë, unë e shoh nga jashtë, nuk jam brenda që ti prek për ditë. Ti ke shumë drejtë dhe po them unë pranë të mbështeta që thash që të gjithë kanë mendje këtë të ketë talesh 90 minuta, le të bëj çat det. Edhe diçka lojtarët, sidomos ata që janë kampion, duhet të marrin më shumë përgjegjësi te to. Po problemi është sepse u mbet harmonia pasaj, lojtarët e tjerë kërkojnë kush është kampion. Se po lutet dy neshë dobë tre thotore çka ka qëri këtu. Apo jo. Një sekond. Daj Lorenzo Villa, Emiliano Villa, Daj tre vetë. Alexi. Duhet të marrin më shumë përgjegjësi. Po patjetër, duhet të marrin ata që janë shpallur kampion. Pra duhet
të marri më shumë përgjegjësi në skuadër. Todorovski, që duhet të ishte një nga violinat e para. Si futet në krizë sepse nuk është në skuadër, e di pse më shqetëson Erman. Probleme të mëdha, ç'të jap. E di pse më, domethënë që e kam parë me kujdes. Ishte edhe jo, jo, më shqetëson se ose po të ikit edhe po të ikit edhe Teuta. Po pastaj u b kampionat pa Shërbim Urban, valla, është një qytet që pa Shërbim Urban. Pa Bregdetin, se më ikën në Vlorë ashtu. Tani, ideja është këtu që Teuta ka lojtar. Çdo post ka lojtar. Dublim. Po themi Claudia Todorovski, Idriza. Futet Idriza bën më mirë se Todorovski. Po të futet një sistem gare. Ëh, një konkurrencë e shëndosh. Mund të them se mund të fitohen gjëra më të mira, ëh. E para, e dyta. Jemi mësuar me Lorenzo Villën që afër portës. Gjithmonë ka qenë golashnus kur ka qenë afër portës, mbas sulmuesit të parë. Të vinde Falto, atë është Falto lutej. Atje në krah, vati kaq kohë nuk mbaj mend golin e fundit që ka bërë. Don, është jo rezultativ. Marrim Emilianon, që është një lider, është një lider i vërtet, duhet të jetë kapiteni, ajo që të mbaj përgjegjësi që thot Panu. Nuk ka stabil vendin informacion, pavarësisht se është i dëmtuar tani. Një herë kemi futur informacion dhe e shikojmë mbrojtës krah, një herë në fundit me Skënderbeun për shkak, Emiliano Villa ishte zgjedhjet e trajneri në stol. Nuk ishte se ishte i dëmtuar as kartoni. Këtë po them, këtë po them, që ka një pasiguri. Ka një pasiguri, ka një pasiguri, qoftë te jo thastarova, jo te formacion. Çështja humbi besimin. Qoftë formacioni, qoftë në përvendet e lojtarëve. Ka humbi besimin normal se njëra Aleksi ka me fusha kthehet që më mbrojt. Ka besimin e Aleksi, ka gjithë kjo pështjellim që mbrojt. Se po presin katër vendice. Gjithë këtë pështjellim, ky ndryshim pozicionesh, kjo jo stabilitet në formacion. Sjell pasigurinë në skuadër. Unë mendoj kështu na jashtë. Unë mendoj. Por ku ka nis sezoni, a keni pas që ndërmbrojt ju atë gjatin që është tash i ke kruja? Gjati është i mi. Selmani. Selmani. Tash pse preferu me kthy Aleksin që Cënderbeg? S'kam qenë Albanat, nuk e di si do. Po them, si mentalitet them, për çfarë e bën them? Se di tash. Kan qenë më mirë me besu një çun i ri. Po i bluhet ke kruja shumë mirë. Po bën shumë mirë, po bën shumë mirë te kruja. Se sa ky tjetri tash e merr nga mes fusha, me grindë me gjithë ato që ka avantazhe, ne merrem se ka Polosi asgjë për bukurinë atje për punë, që në Polos Polosi asgjë për bukurinë. Ishte futur formacion edhe Ivanovic që shënoi gol, po pas shumë javësh futet formacion një mbrojtës që në fakt ka bërë shumë gabime. Po gaboi ke rasti Bitri, se kshu janë luajn mirë dhe bën gabimin. Po Bitri gol nga vendi me kokë, se Bitri është në çdo nesh është lojtar që fiton duelet me shumë lojtar, me shumë faza defensive. Po jo në fazën ofensive. Edhe në ofensive, do më thonë, ka qenë, është, që po pon diferencën, me thonë drejten. Po në rastin konkret, të dy lojtarët me atë lloj 7 lërësie, në godit e standart, 20 metrat, bësh gol nga veni me kokë, se Bitri ta merë, edhe në plonzhon, gjysë në plonzhon ishte. Ta merë me aftësia ty, si që ishte që unë ngrejt pak më te për Vilës, që takoj topi, fatkesish ke kokë e Vilës për të hutën dhe bën golën në pozicion ofsajtit. Okej. Ta ishën pozicion ofsajt. Do ta shohim mirë. Shohim edhe 5 ndeshjet përveç fitës së Laçit, natyrisht Teuta ka dhe malore, në fakt për gjitha skuadrat malore janë. Tashmë nuk është se ka, okay, le të themi, është nacione të vogla sepse është bërë kampionati i fortë, por përveç Laçit mes javë, Teuta pret Shkodrën, luan me Dinamon, pret Kuksin, vjen me Tiranën. Natyrisht ka një malore të fortë në ndeshjet e radhës, përpos humbjes me Teutën dhe përpos desjes ditës për kur, ku do të shkarkojë gjithë bateritë në Laç. Laçi Teuta 2-1 ndeshja e parë për formacionin e ish trenerit Josa, tashmë të shohur për ta administruar nga treneri aktual. Ka një fat një Duro. Ka një fat që përballet fundjavë me një ekip që merr pjesë dhe në Kupën e Vllaznia. Si Vllaznia, po, çka do të thotë që shkarkojnë të dy bashkë është energjisht barabarta. Edhe kjo është. Megjithatë, me tep kam përshtypjen Starova, nëse un jam i sakt, gjitha bateritë shkarkojnë ditën e mërkurë. Për Teutën sigurisht kanë të gjitha skuadrat që janë të mërkurën për mendimin tim shkarkojnë baterit dhe nuk e çudi që të dyja ndeshjet kalojnë edhe me shtesë dhe pastaj kush kalon shtesën. Nuk e çudi që oligarku i kalendarit i çojnë ndeshjet e kampionatit hënën për shkak të lodhje. I ka publikuar tani, prapë do t'i ndryshoj thua? Po, le çka ka publikuar, po them për ditën, për javën e ardhshme. Mirë, shkojmë pak tek Bujari, shohim raste tek Partizani Teuta, gjykonte Eldorian Amidi, arbitri FIFA-s, Bujari. Atëherë këtu ka pasur ishte ai momenti që edhe Arabi dëgjova tek gol pas goli kishte ato dyshimet e veta, megjithatë i shohim rastet e evidentuara. Po tre momente faktikisht kemi zgjedhur për këtë ndeshje, do të shohim momentin e parë kur pretendohet për 11 metësh nga ekipi i Partizanit, është ky momenti kur brenda zonës ka një
Me pamjen që kemi ne ka një prekje topit me dorë nga lojtari i Teutës, por mendoj që nuk kemi të bëjmë me 11 metër sepse është distancë shumë e afërt dhe pozicioni i dorës së lojtarit të Teutës mendoj që është një pozicion natyral dhe nuk vjen nga rikosha. Të ndeshko pikërisht, pra thash vjen nga distanca afër topi dhe pozicioni është natyral, nuk është ka lidhje sepse ai nuk është fare në rrezet portës. Të ndeshkohet me prekje tokë me dorë. Devijimi është shumë i shpejtë dhe nuk lojtari s'ka lidhje fare me rrezën e portës si mund ndohet që bllokojnë top. Kalojmë në rastin tjetër, rastin më diskutueshëm është minuta 46, është goli i shënuar nga Skuka. Është ky moment i shumë i diskutueshëm kur kush është ky më? Kush është ky? Skuka është pasuar 11-11 ky. Kur është pasuar topi Qashi është 7 metra qashi. Si ka dalë? Si ka dalë? Vazhdoi Gerdi? Po, vazhdo. Po, është momenti kur në një dy luftim të dy lojtarëve të mbrojtësit dhe sulmuesit ose Partizanit, mos gaboj, është Bitri, kur topi është pasuar pastaj shkon tek Skuka dhe shënohet gol. Në rast se topi është goditur nga mbrojtësit të Utës, ashtu siç e kanë. Ja ta gjë, po. Se ashtu siç e kanë vlerësuar edhe ato edhe Vari, pra, që topi është goditur vetëm nga lojtari i Teutës. Por në rast se topin do ta preki lojtari i Partizanit, kemi të bëjmë me një pozicion jashtë loje. Duket që ai Bitri sigurisht ka gjujt ai pastaj ka rakë kokatit. Pregja? Nuk mund të jap gjë të sigurt, edhe mua kështu si edhe mua më duket. Jo, Pastarova edhe mua kështu më duket faktikisht. Ja, po ja shoh. Por nuk di sepse ato e kam parë me pamje të tjera. Vari ka patur një kamerë më parë. Po shtypem më sikur kara, unë sikom mos jam mirë edhe nga sy. Kara Bitri me kokë, Bitri me kokë. Vetë shokët si e shohin. To që kam në sy. Po pra Bitri te koka vitës. Ka shkuar topi. Paske ndje kongresin. Në rast se është kështu, është pozicion jashtë dukshëm, s'ka nevojë për koment. Kush është pozicion jashtë? Po Skuka pa që Skuka pra që ka mërë topi. Po problemi e vjeka fësht. A i ka prek Bitri me koka, jo, është puna. Skuka është pozicion e është loje. Shqipe në prezës ka shku topi, shqipe ke naje. Jo këtu, Ermal, këtë. Ja, ja, shqipe. Ika, i këtë, shi është Skuka ofsaj. Skuka është pozicion në shloje. Skuka është pozicion në shloje. Duket që ka kap Bitri topin, jo pëse duket. Bitri ka i ka qytë. Problemi është që ka prek, apo se ka prek Bitri me kap prek topin, i ka rarë në rolin zovillës. Se do të thonë gjithë që Bitri ti duket se kur e ka prek. Kështu duket. Kështu duket. I ka prek Bitri. Është pozicion në shloje. Bitri ka prek. Shive Bujar këtu, se kështu duket, se dim të shi. Tani, si që shifë një ju e shofë dhe unë, e është një punë perceptimit, por... Dupe se ka ndryshu. Si tramet me topë. Po ne vili shëfë mirë nga largë. Me gjitha të... Jo, jo, shiko, vetëm kjo që thotë Bujari që duhet të ketë edhe kamera pasporte. Pra duhet të ketë një pamje tjetër. Ka kamera pasporte. Në qofë se kamera pasporte, ka pas pamjen që Vila e ka godit topin. Tek Vari, gjithë një. Por Bitri pa shifni, ju që shifni mirë më burë. Unë duke që e kap 100% a i topin, më Jo, jo. I pari, pasta shkon ke koka Bitri e ka përplasur të Vila. Edhe unë shërë. E ka përplasur të kështë shofim në kështë. A shifni që kështë shofim në kështë. Unë nuk kuptoj si mund tjetë interpretimi e kërë që kanë marë vendim. Shikoj, interpretimi... Se ka prek Bitri, vla, ka prek e tjetër. Interpretimi është që pasimin e ka bërë mbrojtësit e Utës. Po pra, se ka një logikë. Unë mundohem, që fëse jam vëndin e Bitri, mundohem do të dasë topin portë. Po. Dhe topit i bimë balë mbrojtësit, ose në kohë shlive ka dhe i shkon ati të... Pra ndaj pra të pasimi... Nëse Bitri niset me koshienës që të pasoj për Skukun, për mu është opsajnë. Dhe më thënë, e pare që shpjegova, nuk është opsajnë, e dy është opsajnë. Dhe unë nuk e di se si e interpretojnë ata, pra ndaj. Ja pa, Bujari që është specialisti... Kjo është e vështirësirë... Ata e kanë interpretuar... Se Bujari s'pona thot ne, se ne në studen atë duke që Bitri ka kod pastaj ka shku ke koka vitës. Pra si interpretohet? Në këtë pamje edhe mua shumë duket Starova. Domethënë jo, ti ty takon me thon rregullore se unë Bitri e kap topin ose më on dot njerin që Bitri. Bitri ka kap topin, kupton? Pyetja e pyetja e Vilit është që kush e pason topin tek Skuka? Po s'ka rëndësi, në rast se Bitri ka prekur topin, është pozicion në ashtohet, s'ka rëndësi se shkon me përplasit tek mbrojtësit. Me rikoshet. Interpretimin doja unë sëmës... Kam pështypjen që në qofë se Lorenzo Villa ka mundësi që të luaj me topin, ajo quhet mundësi për të luajtur me topin, nuk quhet offside.
Po në këtë rast, nuk kemi të bëjmë me mundësinë e lut me topin sepse vjen dhe lojtari i Partizanit pa Bitri që shkon lufton për topin. Jo, është devijim, ajo është. Ajo, kjo është, nëse ka prek Bitri dhe prek dhe lojtari të Utës është devijim. Pra, duhet të ndëshkohet për ofsajt. Moment tjetër, Bujar, atë ka qenë VAR gjyqtar? Në VAR mos gaboj ka qenë Bajramaj. E pas ka morëm qapë durë që në Bajrame. Po, lemë të një... Okay. Do të shofim dhe një moment ku është dëshkuar me karton të verdhë Cara i Partizanit për të simulim. Besoj që edhe vetë lojtari e ka pranuar dhe shikojmë që nuk proteston dhe kej. Një me një bërë. Ok. Këto ishe rasët. Mund të bëje 2-1. Mund të bëje 2-1. Për është starova e pas ka morën qafë, thot, për është... E bëje 2-1. E bëje 2-1. E bëje 2-1 për është kërë? E bëje 2-1, pëse ta bëndaj? Jo, e starova, po bërë një gollin e të zotë 0-1. Me gjitha të 1-1. Ok, po bëjarë do të vim shpejt, për sëri për të parë rastet e tjera, që ndodhë një vlaznia Laçi, Nevil 0-0, gjithmonë Laçi, rikëthimi Durrës në pankin, vlaznia prape zbeht. Duket sikur Plori endes por i gjenë formulën, duket sikur diçka nuk shkon atje, sepse përballë ishte Laçi, presioni është shumë i madh për ditën e mërkurë, sfida me Partizanin, edhe për historinë që ka kjo ndeshje nga takimi i parë. Kujtove tani. Do të them një fjalë tjetër para se të them ato mendime që mund të thoja. Po. Puna e kupës, sepse në gjykimin tim, më kam bërë përshtypje, kam përmendur si element entuziazmi i tifozëve dhe ai entuziazëm që i përcjellin skuadrës, që jemi mësuar, sidomos Lora Boriçi, nuk e kam parë më tifozëve Vllaznisë. Dhe kjo skuadër realisht ke drejti duket e zbret. Dhe ndoshta i kam po karikojnë bateritë gjitha për ditën e mërkurë, sepse një përballje Vllaznia Laçi direkt për Europën e priset diçka më shumë. Deri në minutën e 32 që po transmetohet në këtë moment kjo situatë, nuk ishte hyrë njërin, nuk ishte asnjë nga skuadrën nuk ishte vullë, sidomos Vllaznia. Por Vllaznia vazhdon luan me shumë lojtar në gjithë fushën kundërshtare, por topi tani ka filluar të lëvizin ngadalë, lojtarët lëvizin ngadalë, nuk ka vertikalizimet e duhura. Goditja e parë drejt portës ishte tek vjet 6 meçit Latifi minuta 57 mos gaboj, dhe goditja e lehtë ishte. Pjesa tjetër e skuadrës nuk është më në formën që kanë qenë. Pak vertikalizime, të jemi sinqert, që a shohun televizor gjithmonë, në? Si të transmetohet ndeshja. Dhe Vllaznia është bërë shumë horizontale, vetëm Latifi jep disa sinjale. E pjesa tjetër pastaj, nuk është më ajo Vllaznia që kemi parë në dy fazat e para, por në dy fazat e para entuziazmi ka qenë tjetër. Jo, edhe motivimi... Nuk besoj ta kenë të shkup, nuk do të ndërpres. Nuk besoj ta heqin spinën nga kampionati se... Jo, e bëra për batut atë. Edhe në rast... Hyrin e bëra për batut. Ishte batut hyrja. Ishte komplet batut hyrja. Shoj që i mungon motivimi dhe dëshira kësaj skuadre, si në dy fazën e para, apo një sezon për para. Se nuk më rezulton që ka ndryshimet të mëdhaja, me gjithë se ka emra të rinjë, po Da Silva du t'ishte më i pjekur, t'ishte më... me rendiment më të madh kjo skuadër, apo si edhe mbrojtësit e qendrës. Mund ta themi me plot gojë që Gurishta është gati 30% e kësaj skuadre, sepse shoh dhe Hakaj nuk është më ai Hakaj Kurishta dhe Gurishta. Kishin armë forta. Gurishta ndoshta jo vetëm për sa i përket pozicionit, po edhe liderit brenda dhomave të zhveshjes. Ësh kapiten. Ndryshoi Partizani po që sa ka ikur. Nuk shihesh me syn pjesë para, po. Ndryshoi. Është një kapiten. Konda Adroj, sfunksionon krahut dia fare. Është një kapiten që i mungon jo vetëm në fushë, po edhe në dhomat e zhveshjes, po them për Gurishta. Por mua jo vetëm si pozicion. Problemi ke Vllaznia shumë ky Da Silva, se është një lojtar me shumë cilësi. Ka shumë cilësi si lojtar, po është lojtar si pa motiv. E shoh brenda lojës një lojtar fare më së reago fare në bashkëpunim me grupin, ç'a bën ai element tin individual. Po, individual dhe pjesën tjetër as nuk ka sakrifikuar. Kot Hoxha na kujtohet. Hoxha dhe Silva. E shikoj edhe sezonin e kaluar. Edhe Hoxha dhe Lativin e shikoj edhe këto lojtar si gri, sepse ky sulmuesi herë është besoj nga ato sulmuesit që është ti ndave te këto ngjyra të errta, njëri vesh, tjerë dy. Jo, i shoh pa motiv. Vllaznin e kam parë gjithmonë një skuadër me shumë dëshirë për të luajtur,
Se sa Realiza, tani kam pa një skuadër shumë me këtë performancë veshje edhe shkon vetë rubrika Championsit në TVSH apo varet. Jo, kemi një tjetër. Ndryshon. Ardi mund të themi që mund të arrihet në konkluzion që skuadra nuk i përgjigjet Florit. Jo, është e rëndë, do të ishte shumë e rëndë po ta thoshim këtë. Jo, do ishte shumë. Okej, në rregull. Ti në këto ndeshje, domethënë. Kështu si e formulove ti që e rëndon. Është e rëndë. Ajo bëri kështu si direkte, si përgjigje trajnerit pra se nuk është jo se e fyen trajnerin, okej, okay, jep ca orientime, nuk merr. Po ti do të përgjigj, nuk do të përgjigjen ti trajnerit që flet Shkodron se gjëra ashtu, se sa ti tjetër që ishte i huaj. Po nuk e lidh me atë. Po ti gjuhë. Po pun përgjigje. Duke qenë se për, okej, te ty e kam. Duke qenë se te gri, gjithë kjo situata e zbet, ku e kisha po? Po, ajo që unë pash të Vllazni, dhe në përgjithësi Vllaznia, Laçi, pas një ndeshje shumë të kujdesshme. Një kujdes që i te kaloi edhe ato për masat e kujdesit. Them, ndoshta rrueshin për ndeshjen e kupës, nuk e di se qa ishte kjo. Gjë që nuk i shkoi për shtatë të dyjave, edhe pse me fitura doli Laçi, për shkak të pikës që mori, ishte një pikë që ruan distancat me skuadrat e tjera, ishte një pikë edhe morali, tepër me ndryshimin e trajnerit. Kurse për Vllaznin, unë kthehem prapë te gjykimi që bëjmë për Tiranën, ku flasim Seferi. Ne themi, te Tirana është Seferi, këtu duhet ishte Latifi. Unë nuk jam bajë mëndë, pjota panon miqësisht, se nuk jam bajë mëndë. Ka një muaj pashmor. A gjëron, të shqip, Ramazani tani ka filluar. Një muaj që a gjëron, dhe në momentin që a gjëron Latifi... Ka një muaj përpara. Për skuadra ka shumë probleme. Po një muaj që për t'i respektuar ato termat në këtë kohë, ju lutem. Okej, Benzema me atë Algjerin fitoi. Jo, thashë goli, jo, thashë goli në anën sportive. Një muaj që ka Latifi pa shënuar, një muaj ka dhe Vllaznia pa fituar. Të falenderoj shumë që më vjen në ndihmë me këto statistika, se ne nuk jemi të zotët për këtë pjesë, po unë kshu e pash ndeshjen. Unë po themi Da Silva, një lojtar. Ne Da Silva e kemi parë që kur ka arë të Vllaznia, ishte një lojtar i përgëdëllur. Po është lojtar me cilësi të mira, një lojtar që mban topin ditë luaj futbol. Vllaznia unë e shikoj pa manovër. Kesh pa karakterin pesë. Domethën, që të arish të mërzisësh tifozin shkontran, mos të vinë në ndeshje. Po mirë, ju në një ndeshje si kjo. Okej, dakor, në aspektin miqësor dhe nga pozita tuaja, ma rëzuat, po gjithë këto elementë që po jepni ja shkojnë tek ai fakt që nuk i përgjigjet skuadra trajnerit. Jo, shikoj, mund të ketë probleme sa doj trajneri. Jo, nuk e kam që ka probleme trajneri. Atëre, Gerti, jemi më konkret. Fizionomisë atit. Jemi më konkret. Jemi më konkret. Në momentin që një skuadër nuk i përgjigjet trajneri nuk është më trajner. Duhet të ikë. Don prandaj nuk isha dakord te kjo pjesa që okay, ti bëre argumentimin atë. Dhe isha radikal. Një grupi e një trajneri normale, se ska lidhje. Nëse ka frikë se mos e njeh më shumë se ç'duhet, shko të prisni një sekond. Kam frikë se mos e njeh më shumë se ç'duhet. Jo, gjithë tjetër, ne pas shikojmë, po flas ato që shikoj pa qenë brenda atij. Minimalizëm për të ardhin trajneri është përgjegjës për lojën e. Jo, se nuk kemi më manovër. Trajneri duhet të jetë përgjegjës për lojën e mirë, duhet të jetë përgjegjës. Ka diçka tjetër që Gerdi që skuadra duhet të luajë mirë. Pastaj ke të skapat të Gerdi, ke pjesa e pyetjes së tjetër. Pyetja s'ka asnjëherë të këqija, varet se si dim përgjigjemi ne. Gerdi thotë që është bërë mirë e para që është ndryruar trajneri dhe e dyta është bërë mirë që zvon trajneri po drejton skuadrën. Ja tham javës tjetër. Tham javës tjetër. Si po mund të dinamos, me këtë humor. Si di me dinamos, si di dinamos. Po e kupton gjëra që them asun. As Gerdi as mos po kupton. Jo, unë e kuptova ku e ka. Shikoni, nëse do të shpreh se ndoshta a ka bëu gabim Dinamo, po ka bëu gabim tot, domethënë. Po pra, se ka lidhë te Bërdari që jo. Tani sa duhet ta çoj deri në fund argumentin. Me gjithë respektin, ka lidhë me Bërdari. Po ndjek skuadra, ndihmë trajnerin për të bërë trajneri i parë. Florin e kemi mik, e njohim prej vitesh, dim si punon. Por a e ndjek apo jo? Domethënë, është zgjedhja e dur jo Flori si individ. Pozicioni, institucioni, nga këtu vjen stafi. Është akoma herët për ta thonë këtë gjë për Florin, se sa javë ka Flori. Po s'po mdjek prap, nuk po merr me Florin si individ. Jo, po më që përmendim mos ke kuptuar se si institucion. Se po s'po bëj një lloj veprimi. Në një skuadër ka institucionin, siç është presidenti. Po merr ky vendim pra, po merr ky vendim. Është trajneri i parë dhe zvon trajneri. Tani shkarkohet trajneri i parë. Vjen zvon trajneri. Është vendimi i durr kjo apo? Si institucion, jo si emër. Ne kemi diskutuar pra si institucion, kemi diskutuar në duket. Mund të investoj edhe në trajner. Do të kesh një trajner të tillë, duke pasur ndihmës të një të dikujt, edhe mund të investoj në një trajner për ta lindur, për të bërë një trajner të tillë, e kupton? Tani
Se sa i aftë është trajneri. Në gjykimin tim nuk ndërtohet kurrë një zëvendës trajneri, do të trajneri parë. Në gjykimin tim. Jepi moshën, kemi... po çfarë do shkosh gjykimi? E diskutuam ja ose kanë bërë. Se analizë jo, atë kem një pano. Por Nevilin kanë pështypje që ta bëjmë konkrete ndryrjen e Nevilit. Do ishte shumë ndryshe që të shkarkojë Bërdariç dhe Plori që nuk ishte në staf, po themi Plori që ishte pa punë, të thirrej dhe të bëhej trajneri parë, sesa nga zëvendës trajner të bëhet trajner, me sa kuptova nga ajo që tha në vilë. Kurse për sa i përket Vllaznis dhe formës së dobët, përveç kësaj që themi për trajnerin, unë them që ka përkuar ky moment dhe me formën e dobët të shumë prej lojtarëve titullar. Ti përmend Latifin, nuk është në momentin më të mirë Aralica, e tham të gjithë Da Silva, probleme ka pas formacioni, e tham ka dalë Gurishta për arsye. Po si pas meje, unë akoma nuk mund t'i fatoroj gjë Florit. Për këtë se duket ku kanë arrit deri këtu që kanë ndurë dhe entuziazmi dhe entuziazmi Loro Boriç u fik më njëherë pas humbjes me Kastrioti. Loro Boriçi u tkur, domethënë pas asaj humbje me Kastrioti duke para, mos harojmë para Partizanit u mund me Ignatian Rogozhin 3-0. Ai ishte gjithë më mes mungesa. Po 15 ditë tjetër. Po 55 mungesa të tjetër. Do të marrësh para sy. Po ishte një shpullë fort sa Roma 3-0. Po do të marrësh para sy. Dakor. 5 mungesa më sot. Po Sule, më shpjego pak si më i madh që ne në eksperiencën tonë që çdo trajner që ikën nga një klub merr dhe stafin me vetë. Kjo është e para. Kjo është problemi që kemi ne të gjithë këtu në Shqipëri. Çdo trajner që vjen ose ikën, kush është jashtë me stafin, stafi ikën, trajneri ikën dhe stafi. Nuk kanë ndodhur erë, mos i futet në manualin, dimë të kjo aktualiteti. Kush duhet të jetë më po themi? Mi më lezë ashtu kanë menduar ta bëjnë. Jo, jo, mendoj ashtu, duhet më thoni që të mendoj. E dyta. Mos thuaj sa dushti ai do të bëjë siç dihet. Mi më ma le ta them, por pse ma heq këtë? Po vjen aktualiteti pra. Po mirë, atë bëni që zëvë trajnerat, bëjeni trajnera. E do shohë sa mirë do jetë. Po sepse disa, se gjithmonë të mund ndryn. Po ku sta gjë? Bëra dy pyetje sepse mikrofoni me një lloj. A i se bat gabim, për shumë nga drejtor që ku i rife skuadra, një pyetje ta mori skuadra. Ka një specifik të Vllaznia, ta ndihmuar pak Gerti. Ka një specifik. Plori nuk ka staturën e një zëvendës trajneri. Flasim për Florin. Jo, jo, dhe një herë tjetër. Ajo pyetje që po të bën Gerti, ka një specifik. Plori, kur u mor, nuk u mor si një zëvendës trajner. Ishte një trajner i parë, që kishte bërë shumë mirë me Tërbunin, me skuadrën që ka pas. Po, në kategorit parë, të një një parë. Po, ka ngrishme në superiore. Internacionali, pas taj shkojtë të Vllaznia, po. Ka ngrishme në superiore ekipë. Se e një fëmi se ty, se e shoqë. Ta shi të gjë që... Nuk ishte staturën e zvunës të njerë. Edhe njerë. Ne duhet mësojme që kur flasim, nuk flasim për një person, si që po më thutë është i për Plori. Ose një farë për Plori. U po të themë, ne dhe këtu kemi një problem shumë të madhë, një trajner që i marim, qofti ujë, qofti parë duhet të ketë stafën e vetë dhe ikëm po me stafën e vetë. Këshu duhet të funksionoj që të esim për para ne në klubet tona. Këtë për të themë una si e që me ndoj unë. E dyta që është kryesorja, për ne ta se kam të Plori, ku shi bëm të lojtarë? Se në dhe ne hoqëm gjithë stafin dhe majtëm trajnerin. Ka kemi dhe këshu tjera është. Te Dinamo. Po më pra, kjo po ja këto janë ato që sjellin e dyta, lutem. E dyta. Këto lojtarë që ka Latifi, Da Silva, Aralica, Hoxhaj, Krymi, që deri në janar asnjë nga trajnerët thoshte që ne nuk do bëjmë asnjë lloj blerje sepse ne kemi lojtarë në Dublin dhe i kemi shumë të mirë, apo jo? Edhe i ka. Edhe i ka. Bravo. Këto lojtarë tashin bëjnë po të bëjnë një pyetje ty. Që kanë nga një muaj pa lutje pa bë. Kush i frymëzon këto? Kush i stërvit këto? Ore, a e mori e bo... Kush i motivon? A e mori e bo titullin me Tiranën si zëvëndës trajneri të tretë, mën? Qa është kjo? Shiko, mos boni krasime nga një nga tjetë. Kjo po fërë, Ermani po fërë parim. Po pra, a e mori... Erma është shumë e përte... Jo, po, unë po thëmë të tjetë. Kjo që po thëmë unë, apo po gënjë? Po mirë në mrejnë, nuk po thotë, mrejnë, po... Kjo thotë, kur ikën trajneri, që donë, ja ku ke një zëvëndës trajner që mori e kini, dhe li kampion. Po jo mëse, që do, që do dhe ke Plori, por kemi ne që ka të shtu Plori. Së kishte lidhe me skuadra, trajner për tjere, puno dhe vetëm për tjere. Po më keq akoma. O pano. Që di shqiptare ka pa po mama, një herën 50 vjetë delë, vasë zëvëndës trajner, gjithmonë me afu trajner, se dhe aty është, nuk kam më shumë, s'ka rëndësi. Plori tjeshi sigur, se i përmene skuadra që ka që. Plori e kaloi atë stazhin për të bëu trajner. Ka marr krujën, krijoi edhe për të marr. Pes lidhje ka marrë. Sepse e kthen personalet me. Po edhe ka tjetër gjë. Do dalë se ne po flasim institucionin. Edhe pano e kthen të Plori, ne shkojmë do të kthesh me emër tash. Jo, s'ke pse ta kthesh me emër. Rasti, rasti konkret. Shiko, pyetje keqe, the përgjigje, as përgjigje ka, mund ta kesh keqe. Ose mirë përgjigje. Përgjigje se vale për le, ha.
Flori nuk ishte shans të bote të ndihmë së trajner, me një trajner shqiptar, kush ishte më mirë i këtu në Shqipëri. Pse? Pse ai? Me çfarë erdhi? Pse? Me çfarë erdhi? Kjo opinion jo. Pse ishte për Daric? I përqeu që të ri dhe madhe. Bravo. Shans me një me shpirtim durëm. Ka shumë rëndësi kjo, rëndësi ka kjo. Ka shumë rëndësi. Rëndësi ka kjo. Janë zgjedhje vëlla. Edhe devolli bën zgjedhjen dhe Flori ka bën. Po kjo është sakt, janë zgjedhje. Janë zgjedhje. Ah, këtu deri këtu po. Un vazhdoj të them që Flori nuk është përgjegjës akoma, me tre nesër nuk ka përgjegjës. Flori do gjykohet deri në fund fare se do ta rregulloj. Do ta bëra pritje ndryshe kjo gjë. Mund ta shtrova ndryshe. Po pra, do të shtrojmë. Ta shtrova ndryshe, ka 1 muaj e gjysmë që këto lojtarë nuk janë në nivel. Kush e ka fajin? A duhet me qenë mrena ti? Po pra, jo, jo, jo. Nga jashtë, nuk flitet. Ermali e ka prek se mund të jetë shumë arsye. Starova tu. Mund të jesh ka mrena me vazhdim. Do vazhdoj këtë njëjtë. Ne vetëm konstatojmë, apo jo? Apo jo, do vazhdoj këtë njëjtë logjik. Po. Ermali ka kap me shumë drejtë dhe ka shumë për mua ka shumë të vërteta brenda. Unë jam zënë stranje juaj. Jemi në staf bashkë. Dhe skuadra nuk po na ecën mirë. Ju shkarkoni, unë e pranoj vend tat. Unë kam punuar mirë apo keq në shkarkimin tënd? Kjo është keq. Është absurde, pa kemi thonë në fil turne, kemi qenë mendje këtu. Shumë ndodhi pra. Që ne kemi thonë ndodhi ta. Dhe unë Jermalit kjo ishte. Kjo është shpjegimi që unë i bi që unë punoj kundra te edhe të presë të shkarkoj ty diun. Po pra ne pra ne gërthi ta kertit që dalim duhet na trojmë as herë emra çova pak zë. Se kur e thashë çik me elegancë që si është më mirë vllaznia të majë edhe për Daricën dhe Florin apo të majë vetëm Florin. Precedentët janë. Laçi kështu se s'ma dëgjoj mua vetë trajneri. Po pra dëgjoj të fundit. Të mbështet apo. Si është më mirë, domethënë vetëm me Florin? Një kohë kur kanë punu të dy apo edhe për Dragicën dhe Florin. Pra mos siç është. Të dy më pati. Sa ishin fare më burr. Po bra. Dhe precedenti është Laçi e ka ndërruar së fundmi trajnerin. Dhe mund të merrte mund ka njerëz që i kanë stahim apo shumë ka një jetë që është atje. Por në pozita më komode se sa shumë më komode. Ka marrë asnjëherë ima. Dhe ka marrë shpirtin më shumë. Ima se do të bëjë. Ka marrë Rixi ish trajner. Ka marrë zonë. Jo, ish trajner më komode se ka gjetë që precedenti. Alban ka marrë po. Alban histori të tilla kanë ndodhur tek Tirana edhe kanë përshtypjen kohë më përpara. Dhan gjëra që nuk kanë kancelluar stabilitet. Nuk janë rishtas në kampionatin tonë edhe në mentalitetin e presidentëve tonë, se kjo është mentalitet presidentëve. Por prapë ajo që unë kisha, pavarësisht se u elaborua, okay, në atë prizëm që atë fakti që Starova tha që nuk jap, nuk ka përgjegjësi për rezultatet tani, po mban përgjegjësi për lojën. Sepse është pretendent për lojën. Po the për lojën pra. Për lojën mban përgjegjësi. A the kështu? Po patjetër, duhet të shkojë lojë mirë, po ka shumë pak kohë dispozicion. Po dakord, në rregull. Është ende brenda objektivave. Fakti është që për sa kohë janë indicjet që ju i thatë që është zhbeur loja, nuk reagon, nuk vinë rezultate dhe nuk vinë këta gjë. Lojtarë që sjapin maksimum. Mua më lindi drejtë të them që skuadra nuk i përgjigjet por. Por është dhe kjo Ardi, pano që Ardi tha që mos ndoshta është ekstremi tjetër që prap mund të bëj dëm, i njeh lojtarët më shumë se ç'duhet. Kjo, pastaj kjo është pyetje personaliteti. Domethënë se në një hierarki, trajner, zvendës trajner dhe lojtar, gjithnjë ai që është më afër dhomave të zhveshjes, lojtarve në veçanti, dhe që bëhet një shumë grupin, është zvendës trajneri, nuk është trajneri. Trajneri gjithmonë mban një lloj distance me lojtarët, ndërkohë që është zvendës trajneri ai që ruan disa ekuilibra, qoftë edhe psikologjik. Jo megjithatë unë mendoj personalisht kam si bindje të jashtëzakonshme që një çdo trajner aty në Shkodër, për rastin konkret dhe edhe Visi dhe Flori, po edhe para Arsi kanë një trysni të jashtëzakonshme nga tifozeria. Presion që nuk ekziston në asnjë lloj skuadre tjetër superiore. Shikoj, vllaznia, vllaznia, po jo më vllaznia dhe futbolli. Jo, po nuk ndodh skuadra e tjera. Jo, është pirë, kalon limite. Atë ka shumë presion. Kudo? Jo në këtë nivel. Kudo? Të gjitha. Jo te vllaznia. Okej, në rregull. Nëse te Tirana kanë presion, kur arriti ka presion. Vetëm rezultate. Nuk është justifikuese kjo. Jo, shikoj. Nuk është alibi. Me sa? Po, në qofë se tek Tirana, që e thonë me të drejtë edhe Nevili edhe Albani, ka presion për trajnerin për të arritë rezultate, dhe Vllaznia ka presion edhe për lojën. Pra, tifozët shkodranë, kur shkojnë në stadium, duan të shikojnë një ekip që luan mirë futbol. Edhe sikur të Vllaznia, edhe sikur të umbës. Pra, ndaj ka një presion në fish. Duan edhe trofe, po duan edhe të luajnë mirë futbol. Ne nga njëherë bojmë më të shenjë se pava. Këtu jam gjithë kemi luajtë futbol. Përveç jo, unë pa. Jo, ju dy jo, ne po. Po, edhe ne thuje përveç se the gjithë. Po i bën një pyetje, po i bën një pyetje jap ta them. Një pyetje kështu komplet drejt për të gjithë ne. Kush e ka pyetur ndonjëherë zëvendës trajnerin? Nga ne që kemi luajtur futboll.
Askush. Asnjëna. Kaq. Se më hon dot. Nuk desha më thonë që të vazhdojmë. Ore. Jo, jo. Ore mal, të lutem. Ore mal. Një herë tjetër. Ne ne jemi raste. Zbute pa raste. Udhje dorashkë për. Gjash para 40 vjetë. Ishte udhje dorashkë për Gerf. Edhe sot. Edhe sot. Po asnjë se pyet. Po jam edhe një herë, një sekondë. Ka zëvon trajneri. O zoti. Shive. Në qofse Flori ta thotë. Ti e the çka më thonte që ato a pret përgjigje, e theti. Po ta lej ty skuq. Po Real, një sekondë. Real Madridi dash kargoi Ancelotin dhe mori zvendësin e tij që ishte Zidane. Që mori 350 zvendës trajnerëve. Ma kanë depresion, vazhdo. Po ju jap raste të zvendës trajnerëve. Gjë tjetër më pa tash. Atë po thot. Ai që po thot gjë tjetër. Që ka pasur para 40 vjetësh kur i pari e kishte që matë atë në Roma. Si thotë Lymi i famshëm. Po. Sot është. Edhe sot. Sot është histori tjetër, më sot trajnerët shkojnë kanë ai shok çfarë. Kanë shokë, kanë kolegi, bën punën, është si nada me ditën. Kush? I trajneri i dytë sot me para 30 vjetësh? Po, normal, s'ka lidhje. Jo, s'ka lidhje. Është më i kualifikuar ashtu, un po them edhe një herë tjetër, lojtari. Ai dytë vetëm bota nxemën, bota vetëm nxemën. Po pra, nuk e pyet fare po them. Kaj. Po sot sot me sot lojtarët sot do të sot me lojtarët janë në dorën. Un do të them, un do të them një gjë. Un do të them një gjë. Preparohet atletik. Që ta kuptosh, ta kuptosh. Në qoftë se Flori sot, një sekond, të zishe, tash po merrem unë me këtë emër, se unë s'isha morë dhe tash i fare. Në qoftë se Flori sot, do ikte nga Internacionali, Ezel, dhe do shkonte te Vllaznia si trajneri i ekipit parë, do kishte më shumë pritshmëri. Po, jo, potencial dhe më shumë digjushmëri te lojtarët se sa ka sot që ka qenë zëvendës trajner. Kjo jo vetëm Flori. Po dëgjueshmërinë da e postin po e do të shohim. Duhet të flasim për të vërteta. Posti. Vërtetat janë tilla në gjykimin tim, ëh. Vërtetat janë tilla. Kur dikush, që aspiron për të bërë trajner i parë nuk mundet të shkojë ndihmës në gjykimin tim. Ja, bra. Janë dy arsye pse shkon ndihmës. Është zgjedhje. Po do shkojë për rrogën, që do të flasim troç, ky është troç. Do shkojë për rrogën, thotë është rrogë mirë, do ikit bëj zonë trajnerë valla. Naçet më të ato, më punën që ka. Po ne ngulim këmbë këtu për një arsye shumë të madhe. Klubet nuk duhet mendojnë më kështu. Nuk shkon. Nevil, po pa dashur të kundërshtoj. Po kur zgjedhja e këtij trajneri është strategjia e klubit. Dua të djal, dhe del djal. Ora si që mund të bëjmë ne Sali, ne se pas të jetë, më burë kërë kushërim me masërejës, për të botë të nërë komtarës. Jo, jo, më si në troni gjonës, në kushë e një të gjë, për më si në troni gjë. Ne Vili, duhet të të bëjmë një pjodje vetëm. Në qofë se nuk e dim ndërtimin e stafit në fillim, se në një lidhje Flori me Bërdari që nuk ishim, po thëmë, ose kanë qënë një lagje që të jenë zgjedhur bashkë. Të të bëjë dhe i pyte, se kanë marë atje për pjus. Ardi të bëjë dhe i pyte që ta kesh argument për të vazhdu diskutimin, po si kur tjetë që me që Bërdari që ka marë rogën 8.000 euro, si mas një orive të mija, edhe klubi nuk mund të vazhdoj me këto shifra ka shumbaj, edhe pregatit një njeri, që mund të gjohë këto që tha Nevili, mund të kena dakord për këtë gjohë, për... Po këto janë të gjitha hipoteza. Unë po them që në strategjinë e Vllaznis, siç e kam menduar unë se nuk jam brenda në strategjinë e Vllaznis, është njëkohësisht të bërja e skuadrës, po njëkohësisht për të rritur edhe një trajner të. Po edhe rrisim ke moshën Mardi, kemi akademi. Vardi, kësaj herë ti je Vardi kampion me këtë. Si shikoj unë, si shikoj unë, nuk do të thotë kam edhe në klubet tona përveç emergjencës që kemi marrë me zëvendës. E ka zgjitur brenda familjes duke shfrytzuar. Në që trisësh një trajner e çon atje. Jam dakord me ty, Nevil. Jam dakord me ty. Okej, unë jo se ta mbaroj logjikën, ta çoj deri në fund. Ndoshta ka edhe njerëz që ofendohen, por nuk do t'i marrin personale gjë. Nuk po flasim për individ kurrë, po flasim për institucion. Një klub mbi të gjitha kur ndërton strukturën e ti, duhet të jetë korrekt ajo që bën. Po jo, më nevi, duhet ta bëj si duon, jo si do ti thot. Po mi më vjen dakord se presidenti ka tekë veta do bëj çfarë doje. Ka gjë para do bëj çfarë doje. Prapë do të japim para. Ne nuk po flasim si duhet të funksionojë. Edhe institucioni ka kritere dhe këto kritere ti kërkon federata. Stafi do të lëvizë, kjo është më korrekte. Stafet e ekipeve të para duhet lëvizin bashkë. Gjithë. Ndërsa akademit mund të lëvizin vetëm kokat e trajnerëve. Por në fund në rast se fiton kupën, çfarë do të thuash ne? Ka qenë aksidentale? Për kë? Në fund fare do themi që gjithmonë presidentët kanë të drejtë. Okej, okay, e hiqë këtë, nëse del sepse legët janë të atyre. Nëse del i mbaron historia. Ai trajner është trajner shumë i mirë më. Ne nuk po kambi tek atë. Në Paris. Edhe Vllaznia, ne po themi pse Vllaznia në këto 6 nesër që ka ikur ai trajneri, ka edhe përpara ditë faktikisht. Por nuk humbte. Po pse hoqën atë se po fitonte? Por nuk humbte pano. Nuk humbte. Po edhe këtë radhë më ka barazuar me të dytën. Po pra, nuk humbte.
ai trajner nuk humbi, ishte me 3 humbje sa. Çojm 5 ditë të radhës vllaznis natyrisht. Problemi që ndron. Jo, se dhe ishte 17 pikë mbrapa vendit parë. Po pra, po, më po. 17 pikë në dy faza e gjysmës. Nuk e diskutojmë o se është investuar një skuadër për të kampion. Po këtë po për te Partizanit, vllaznia. Për te Partizanit në të mërkurën vllaznia do të shkojë në Durrës, pret përsëri Partizanin, pret Skënderbeun dhe Dinamo. Me Dinamo ka dy herë Partizanin. Ka dy herë Partizanin në Shkodër, pa një herë për kup, një herë për kampionat. Dy skuadra që rrezikohen. Ë? Të dyja skuadrat. Merr atë që tham që ndoshta me Partizanin me një bonus psikologjik ndoshta më të mirë. E tham të gjithë që mesjava do jetë Chelsea se si do jetë ecuria e skuadrave pas mesjavës. Për të katër skuadra. Po sa vazhdojmë atë po. Edhe kjo Gerdi, se Dinamo dhe Skënderbeu, me ndeshjet nëse Dinamo nesër fiton, kemi do jetë ndryshe ndeshja e vllaznisë me Dinamon. Nëse Dinamo nesër se do kraft. Dinamo do provoj deri në fund sa si do që dalin nesër. Jo, janë ndeshjet e vllaznisë më të lehta më mbrapa. Okej, pra do, jo, s'ka, Dinamo do shpresoj deri në fund. Si do që ndodhin nesër. Mirë. Pikët dhe është. Shkojmë pak për një moment e prekja. Prekja kemi vetëm një rast që ka qenë minuta e parë ku Laçi kërkon një 11 metrësh në Shkodër, fillimi i ndeshjes për ta parë. Po, prekja. Po, është një moment kur është rrezuar brenda zonës së sulmuesi i ekipit të Laçit, është një moment, por që faktikisht duket që në momentin e parë lojtari i Vllaznis ka prekur topin dhe pastaj lojtari i Laçit është rrezuar, por nuk mendoj që ka ndonjë dërrirë ndaj lojtarit të Laçit për të dhënë faull. Ky është momenti që në fillim ka një pretendim të Laçit, është dhe momenti, është dhe fillimi i ndeshjes, ë? Topin. Le të jetë fillimi i ndeshjes, po është penalti. Jo, po do drejt ka lidhje. Është e thash si fillimi i ndeshjes, jo për të topit i Karaj, po. Mua më ngjan që ka kontakt bujer. Këmbës i Karaj. I Karaj këmbës me këmbën e djathtë lojtari i Vllaznisë ka goditur, por nuk është goditje që ta rrezoj lojtarin e Laçit ajo. Është goditje. Por e ka rënë këmbës apo jo? Nuk është. Tu i Karaj topit. Është rame e lehtë këmbës dhe çfarë? Me majtën i Karaj topit, me djathtën i Karaj këmbës Albanit. Fare topi se ka kapur. Unë mendoj që edhe topin se ka kap e ka ndaluar ku i ka mbrapa. Ku i ka mbrapa. Ja më ti thik. Jo, topit i Karaj lojtarit do zgjidh. Po i Karaj dhe me djathtën sulë. Do sta nga ky plan me djathtën. Po siguri me logjika për dhe faull. Po, ja. Topi me djathtën, me këmbën djathtë. E ka marr ujë kam. Sepse duke u hapur me të majtën që bjerë që sforcohet. Po ka një plan, nuk e di se kemi atë djathtë. Ka marr ujë. Kët nga mbrapa, nga mbrapa ka plan. Jo, nga mbrapa. Ky është nga mbrapa. Plani, ja ky plan. Ku plan? Po ta shikonim këtu. Ishte apo jo penalti? Ajo do ishte më e qartë. Okej, okay, me këmbën e djathtë i ka rënë, me këmbën e djathtë. Me të majtën të topi, me djathtën të këmbën. Shpjegimi i lëvizjes, duke humbur ekuilibrin për t'u hapë me të majtën, me prek si pas meje që e ka prek, a i në pozicionin e vështirë, e djathtë a ingrijet dhe takon këmbën e lojtarit. Po, pra, po, ka prek. E ka mund rëshqitja të. Pa tjetër? Po, po, edhe bravo. Okej, okay, bujari, shofim në momentet e kuksi e Gnatja, po. Për ta lidhur e Gnatja me pjesën e Dinamos, ka kampionat, shofim momentet, minuta 55-69, po bujari? Po, kemi minutën e 55 faktikisht kur ka një konfrontim këtu me dy bankinave, është kjoj momentin kur shaktohet një faull dhe lojtari i kuksit të rëzohet dhe është dëmtuar, faktikisht në këtë moment i rritohet shumë edhe trajneri i kuksit, është momenti kur një pjestar i stafit të Ignatias shkon dhe ngacmon, nuk e di që i fletë lojtarit të kuksit, nërkohë këtu është dhe ndërhyrja. Qa libri po lexon, qa libri ke ndorë, do me thëmë, poezi, novela, po roman? Nërkohë, arbitri ka ndëshkuar me karton të verdhe dhe lojtarin kuksit, ka ndëshkuar me karton të verdhe edhe personin që ishte në pankin të Ignatias. Okej. Ky është momenti, do shkojmë në çojmë minutën 61 Ignatia pretendon për 11 metrash. Po. Është ky momenti kur përsëri mendoj që nuk kemi të bëjmë prekë top me dorë, është një rast që nuk mendoj. Ne shkojmë 7 vet arbitrit do për ta parë një herë. Shikojmë se si ja ky është momenti që është prekja topit me dorë këtu. Ose pretendohet. Topi është shumë afër nga toka, ngrihet këtë dorë atij, ai dorë nuk e ka. Topi pranë është i frymë për të lënë. Jo, vjen edhe ka gjurë më thuaj. Nuk le më sa i mapi. Vjen edhe ka gjurë thuaj. Mirë starova, më ndihmon. Po po. Ja, po po derdhën sy tani. Mendoj që nuk kemi të bëjmë 11 metrash. Ndërkohë, rasti më problematik ka qenë minuta e fundit kur është shënuar
kur është shënuar gol nga ekipi i Kuksit, do shohim momentin. Ky është rasti kur shënohet gol nga lojtari i Kuksit. Okay. Dhe me ndërhyrjen e VAR-it, arbitri në fushë nuk e ka parë, ka dhënë, ka sinjalizuar për gol, por ndërhyrja e VAR-it ka bërë që të ta anulohet. Nga Bryli që ta kontopi, që gjuri se kemi bodhë me fotografitje. Sepse shikojmë që lojtari e ka prekur topin me dorë. Nuk është se ka shkuar. Por më ka bërë përshtypje faktikisht pak intervista mbas lojës e trajnerit të Kuksit, duke folur me një gjuhë as pak korrekte. Po s'ka faj se nuk i ka pak këto. As pak korrekte. Falet. Nuk e di, nuk e di. Falet, se s'ka pak. I keni thënë ju që ka VAR në Shqipëri? Nështë asë ndjej. Edhe fjallori që ka përdorë nuk është dukur korrekt dhe normal. Fjallori është subjekti i Komisioni Disiplinës. Me gjitha duke i bujarë falemderit. Falemderit me gjitha të duke i lidhur me këtë situata alarmante e rëmalë të Dinamo. Kemi urë ditë në ndeshjes, pika e Gnatias, përbalja është me Krujën. Dinamo ka 8 pik diferencë me Gnatian dhe me Kastriotin, 9 pik me Teutën. Po e marrë me këto si fillim, po dhe Teuta është atje, flasë gjithmonë në loja për kryesisht për vendin e 8 dhe kush një nga këto të treja mund të bëjë rokadën. Përqitjet janë vogla për Dinamon, po janë 27 pik në lojë. Unë do thëja që kanë vogla të gjithë të kohë kemi menduar për Dinamon se si tek qysh, Dinamon duhet mendoj vetëm... është diferenca madhe. Vetëm për një ndeshje, për ndeshjen e sot. Po. Në që se Dinamon sot nuk fiton me Kastriotin, atër e shdo gjithë që themi ne apo bëjmë plane, për mërësi se në... Pra është dënuar të fitohë? Në matematikët lejohen ato pikis të kadrë dhe mund shpëtosh, por nuk shpëton. Pra është e dënuar të fitohë. Dhe duke fituar me Kastriotin, atëre mund të fitohë. Dhe Kastrioti është i dënuar të fitohë? Jo, Kastrioti luan dhe me barazimin. Kastrioti luan e para, Kastrioti luan me barazimin. E dyta Kastrioti është një... Se s'lu ka për fitohën? Ta them unë. Sa ilim brama. Jo, luan dhe për fitohën. E dyta Kastrioti ka një vjem nga një seri ndeshjes... Se po luajti për barazimin mund të mbasë. Jo, jo, Kastrioti vjen... Lu me fitu që del kalo dhe të utër. Kastrioti vjen nga një serin... Njerë, një sekund. Kastrioti vjen nga një serin ndeshjes që ka shumë të forta, shumë të mira dhe me shumë pik. Kastrioti vjen nga një grind brënda dhe një grup të bashkuar që jep mundësin që të thyjë qdo lojë ekipi në duke fituar dhe në Shkodër, bilës, që i shkodër fitoj jashtë, që mund të thyjë qdo lojë ekipi, jo më ekipet që i ka në nivelin e vetë apo poshtë vetës. Pra, nesër ndeshja është shumë delikate për Dinamo, besoj dhe mendoj që këto lojtarët e vjetër, në qofë se ne themi për lojtarët e vjetër të Teutës, që duhet në bajnë të utën për të lytë të utën kampione, ne për këto Dinamos të një që këto lojtarë që janë, këto duhet të shfrytëzohen gjithë, deri në maksimum, për të fituar ndeshjen, dhe për të parë pastaj, ose për të bërë logaritë në thonjës e se si. Ndryshe, nuk ka asë... Pika e Gnatias ishte me shumë vlerë, për vetë në vetë, në po bënë një rezistencë të madhe, pavarësisht, pa me moment o vjullës, pik të përëndësishme, edhe në 5 ndeshjet e Gnatias. Po, Ardi, 4 ndeshjet e radhës. Ishte një tregus që edhe e curisë mirë të saj, po edhe të curisë, të njëtë një curi ka të treguar paka shumë edhe Kastrioti, në gjithë të okonë, në 5 ndeshje ka 4 fitura një barazim, ka avantajin nesër, sot e ka avantajin që luan për të dyja rezultatet. E Gnatia pret Tiranën, shkon në Korç, shkon me Krujën dhe pret Laçin. Ka gjithë balafeqime me rivalet e veta. Me rivalet e veta, po. Kështu që janë të dyja skuadra që japin më shumë garanci, qoftë se Dinamo, qoftë edhe se Skënderbeu që po thuaj se është i larguar. Teuta, ndeshjet e radhës Teutës, mi kërkon Staroma, po me drejtë. Po, e Gnatia me Teutën? Jo, e në 4 tradhës. Aha, për 4 tradhës. Jo, e në 4 tradhës. Si, ta se këtë gjithë. Jo, jo, në 5 paradhës. Ja, këto të utës i pa, më janë ishin jo gjithë. Jo, me kishën se kujtohë se janë gjithë. Shë që në luftën për mbjetës, unë shikoj, pavarësisht dëshirave, po unë shikoj më të favorizuar a këto dy skuadra, Egnatia dhe Kastrioti. Egnatia të regoj dhe ndeshjen e fundit, këtë ndeshjen që kaloj, që reflektoj brënda një ndeshje, një pjesë e parë për të arruar, pjesë e parë ishe përshku 3-0, ishte skandal, dhe me një ndjenjë, une ka me pash me një ndjenjë, një euforie, nga e kaluara, por ama është zotësie madhe dhe të reflektojsh brënda një ndeshje, do me thënë që ke kapacitet, ke potencial, ke mundësi për të, po mund të vend edhe dy e një, pa tjetë. Po kupësi, nuk mund tjetë një të tablo? Si që fidhë për Egnatia?
Ana tjetër Monellës është bëri pjesë parë mirë, pjesë dytë katastrofike. Po, njësoj, njësoj më njësoj. E detyruar na kjo, po tjetër na kompaktësia jo. Rastet e Kuksit në pjesën e parë ishin shumë më shumë tasë në Po pra, dominoi pjesën e parë, dominoi. Ignatia kishte rastet pastra për të fituar ndeshje. Pjesën e Ignatia. Pjesën e dytë. Me atë Pedro në shkollë. Po jo ajh të pastra Kuksi pjesën e parë. Mirë, po them për pjesën e parë mund ta marrë. Ikrish futbollist me luftën për mbijetes, këto janë faktorët që japin avantazhe qoftë Ignatias, qoftë edhe Kastrioti. Edhe pak pesë janë Ndeshjet e radhës së Dinamos. Janë ekipe të fushë, janë ekipe fushë të dyja, mos i harroni. Ndeshjet e Dinamos dhe të Kastriotit. Shumë drejt. Dinamo ka nisë fort. Patjetër, Dinamo shkon Laç për Durrësin, luan derbin me Partizanin dhe për Llosdin. Okej. Ne mos e të gjitha shumë kanë. Çu janë të tëra, po. Po i ka dhe me skuadra që kanë objektiv kështu madhor të gjithë. Objektiv vetë vërtet ska kush. Tu vetëm ndeshjet e Tiranës tek duhet me. Dhe ndeshjet e radhës Kastriotit me Dinamon sot pret Kuksin, lume Tiranën, pret Ignatian dhe shkon Korç. Okej, kjo për të parë se çfarë ndodh me gjithë atë diskursi është i tillë starova. Dhe Kastrioti dhe Ignatia po bëjnë shumë mirë, në fund fundit është Garka, sportivitet, me gjithë respektin, pa asnjë lloj paragjykimi. Diskursi për te studios, ai duhet Dinamo, ai duhet kampionati Dinamo. Ai nevojitet. Nevojitet kampionati Dinamo. S'ta thot njëri jo. Po të them. Të gjithë do të thonë po. E ke sigurt po është problemi se ofendojmë të tjerat. Po këtë sapo e thash, i bëra paraprit asaj. Po luajn shumë mirë tash. Nuk duhet bëu, kupton? Okej. Partizani duhet. Edhe kur themi ne që na vjen. Partizani është tjetër situatë. Është tjetër situatë. Ai duhet që automatikisht Po, themi anën të Edi Mitru, themi që shiko për traditën që ka Korçë. Dakor, pra e bëra. Kështu që të gjitha janë skuadra të tjera. Në anteprima e bëra për Korçën, po bëjnë shumë mirë. Për Korçën nuk më vjen keq për traditën, mua më vjen keq që ikën një skuadër ka dy qendra grumbullimi. Sepse duhet të ikë infrastrukturën që ka presidentin e asaj skuadre për shkak të skuadrës ka marrë edhe çfarë gjë patjetër. Dhe ato janë gjuna. Do të them një gjë. Jo, absolutisht po, me shumë respekt sepse po bëjnë mirë. Në fundit nuk e caktojmë ne ata po luajmë. Kështu që edhe një gjë që mendoj që mbas ndeshjes së fitores me Kastriotin, nëse do fitojë Dinamo, unë mendoj që Dinamo do shpëtojë nga kategoria. Po si mendon? Problem. Nëse fiton me Kastriotin. Për çështje ngërçi psikologjike? Jo, me parashikim. E kjo është parashikim pastaj. Jo, okay, parashikim. Ai është parashikim prognoz besimi. Ai ka gjykimin e tij. Okej, starova. Dua ta dëgjoj bomë. Ndeshja është, kjo është super ndeshje. Për mendimin tim, edhe Dinamo i ka mundësit për ta fituar ndeshjen sepse jemi duke fol nga një nga fjalë të mira për Kastriotin dhe Dinamon e kemi lënë sepse quhet si e persekutuar se nuk ka bërë atë që duhet bënte. Praktikisht edhe me Ignatian, rezultati mund të ishte edhe ndryshe, pamarrësisht se kishte hope Dinamo edhe e meritoi Ignatian. Unë mendoj që të gjitha rezultatet janë lojë. Dinamo ka mundësi edhe ta fitojë neshë. Po edhe po barazoj, në qofë se kemi janë 27 pikë në lojë, tashi do shifet, sepse s'ma amene se është një diferencë madhe për mirë e kundërshtarëve të vetë. Shtu që një fitore, 5 pikë, në i afrohet të dyjeve 5 pikë, apo edhe 6 pikë të utës. Ajo, ajo, jo, ajo futet... I afrohet vetëm kryjës 5 pikë. Shiko. Vetëm kryjës. Jo, edhe Ignatia. Jo, Ignatia shko, Ignatia rritë 31. Pra se së po fitoj sa. Po mje pa Ignatia se dhe... Vetëm kryjës i shkon 5 pikë. I afrohet. Po sa është kryja më vonë? Kryja është 31 ka dhe Ignatia. Po pra, me Ignatia në ritet, nuk i afrohet 5. I ri aq. I ri aq pra, dhe Durrësit dhe Rogozhinës. Vetëm Krujës i afrohet 5 pikë, po fitoj sot. Në kjo është... Po këtë dy skuadrat besoj... Qoftë në presioni yndë dhe Ignatia. Dy fjalitë e fundit, dy fjalitë e fundit deshëm të thon këto. Pra, edhe do të them vetëm dy gjë. Ne s'kan thonë një. Është shumë ndryshe. Do të them unë dy gjë nga vetë. Okej, mirë, le ta gjem. Dy me gjithë respektin, na më falni. Vazhdo. Shiko, duhet të thonë një ndryshim të skuadrave që kanë hyrë në fillim me objektivin mos me ranga kategoria dhe me ato skuadra që kanë hyrë për objektiv të madh edhe ju ka dash një kohë është tash koha e vogël për të menaxhuar, o shikoj tash do të ndrojmë objektivin. Se duhet ta besojnë, se besojnë ata. Është çike ndryshe kjo. Besojnë vet. Sepse kjo mund të hyjë nën pozitive. Tash Dinamo mendon që ne po bim. Ha? Dorzon nuk vallaj, ha? Jo, jo, mund t'i japi fitoria, mund t'i japi moral. Sula e kanë tek pjesa këtu që deri tash Dinamo mendonte se si do dilte në Evropë apo të bëjë kampion. Para 2-3-4 javë, çfarë do? Se ka menuar ne. Atë më vetëm i gjoka ka menuar që po bjen. Atë vetëm i gjoka. Ta lidh me këtë atë. I mojmë të dy skuadrat, me që lujë nesër, kokë në kokë.
Në qofë se Kruja, nga fillimi, Kastrioti, nga fillimi kampionatit deri sot, ka gabu vetëm një herë, sepse nuk ka kap rezultatet, Dinamo ka gabu gjatë rrugës disa herë. Përveç se rezultateve, përveç se euforisë fillimit, ka gabu në përzjedhje, ka gabu në ndrimin e shpesh stafit, pra në këto momente, Dinamo është shumë herë më poshtë pak nga mentaliteti. Dhe po i vuan të gabime. Po, dhe që po i... Dhe kanë reflektuar në klasifikim. Në qofë se këto kanë gabu vetëm i herë, se e bon zhjithën brënda grupit, morën tra njerë, një ishtë dretar kapiten. Ju dënu. Si? Ndreu, Ndreu ju dënu, pasaj da dënu. Ok, mirë, mirë. Zhjithë me që i boni për momentit. A boni zhjithë me të mirë? Po, pra, po. Një herë i bje që ka gabu. Këto ka gabu më shumë. Dhe këto ka reflektuar të si një punë? I duhet Dinamo superiores apo futbolit shqiptar, pa tjetër që i duhet. Si çdo ekip i mirë organizuar, si çdo ekip që luan mirë futbol, që bën, i duhet pa tjetër futbolit shqiptar, edhe Dinamo i duhet. Dinamo i duhet edhe për shumë arsye tjera. Si brand, i duhet kryeqytetit, i duhet dhe historia e Dinamos superiores tonë. Ani të kthejmë pak ke pjesa, më duket se po harroni të gjithë, nga Ermali, nuk duhet nga të Ermali edhe Starovën, Paroni që para një javë bërtizëm me forcë këtu dhe unë e kam thënë me forcë. Ore, ka Egnatia një herë. Tani hiku Egnatia, u rrafë me Egnatia, Elbasan Arena dhe tani u pritë ka dhe Kruja. Kjo ekipi, kjo skuadra, pa e manajon si të duhet këtë kampionatin, sepse ka ardhë në ato situatë ku spi, dhe më të nërësi shprej e spi me ujë pilafi, edhe që ta mbarojt, pëllë. Më bëm përshtypi, shofë konferencë përshtypi. Tra njeri që thotë që kanë faj dhe ata trajnerët para me. Gjënë grupe armisore. Më të nëjë po përgatit edhe dështimi vetë. Dhe figurën e 200 banë këtë djathë është Simoni. 2004 një zbulimi këti kampionati me merit, meriton e ideali, ka të sësit e veta, po të marri një lojtarë që ka peshën skuadën, kuptimin e mirë fjallës, sepse edhe Simoni ka lujt mirë dhe ka dhënë kontribut, para që pikë sa ka e Dinamo. Po të marrë një, po të kapiteni ekipi, kapiteni këtë tjetë që ka dhe... Po të marrë dikur tjetë që sa përgjësia dhe përgjësia. Jo, mund të kanë vendos, ka klubi i vetë një lojtar që mund të flasë me medjat, e meriton ky, prandaj. I vetë një lojtar, mund të jetë vendit një klubi që të thotë kushe meriton të një. Kushe të dalë të vetë... Që të dalë në media, i vetë një lojtar. Si se nama sajt i vetë gjoksin topit, kjo është historie. Ma i shumë i brish për të vënë gjoksin. Po pasaj gjithë bashkët neve thema ku janë lojtarët me eksperiencë i shodej. Nese, me gjithë... Dinamo, po, lojtarët me eksperiencë i ka gjithë grupin që tje me ndjekë suatën, Alban, unë e mendoj si një finale për mbijetesën, është finale e dytë. Po pra si të finale, është finale e qasë ka botë, është i presimi në eshtë të bukë. Para një për ishte? Dështoj me e gladën e bukë. Prapë, e erdi momentë dhe shëtë gjyta. Po prapë, se në prapë, normal, edhe përse në ishte. Una është a bojë. Po gjitha finale ka. 27 pikë në valë, më në vilëci me notë, që ka rati në amë për Mos më ndonë për orë e shpëton. Shiko. Kështu them unë. Ora te di zot. Ne këto historit shqiptar. Mund pa shikoj se sa pikë. S'kam drejt me besu. Mendoj se jo besoj se po. Jo, jo, ke drejt. Ondra jam. Edhe besoj. Sa tani sa tani se po lekë. Duhet të kesh argumente që të besoj, besoj. Dakor po. Shiko. Që flas Gaskalia ti për Remalin, që flas me kompetenca duhet ti marrësh gjithë pikët dhe ti thosh i shallaj le tjetri. Nuk është më dorën tatë. Po pra, kjo. A kupton? Ti merr tuaj. Se kam, po nuk e kam më dorën. Se kam në dorë, nuk e kam. Unë nisa të thosha. Ai marr pikë të vetë në finale. Pastaj çmend ti. Është një finale për mbijetesën, por mos harojmë se Dinamo e ka finalen e dytë. Ë, një finale e humbi, finalen e dytë. Vjen me një moral jo të dur. Di që kthehet Sofranac, kam bërë një hap mbrapa me Sofranacin, e kanë amnistuar, Imamin nuk e kanë amnistuar akoma. Shpresojmë që këthimi ti të jetë një mesaj i qartë. Ato më gjesëm që tamë këne ishe parë, pra ishin 5 titullarët që se ka futë. Kush mund të rinë ato të që? Sofranac këthet, që nërmë. Ajo s'de Nilsona, kush janë tjerë, që në kalon tjetër? Ata kanë nuk kanë pasur problem, ata kanë qënë gati, Imamin nuk e kanë fyër, ata janë dëgachëm. Ta që i valet nga zgjedjet që nuk e avantazhuar, është Kastrioti në mendimin që kemi ti, sepse presioni është e Dinamo, Kastrioti ka da një rezultat tjetër, dhe ajo që është më kryesor, Kastrioti është një skuadër e rritur në kudrën e mbijetesës. Është i përshtatur me të luftë, skuadrën ka një lojtar lider e Don Asanin që po e merë skuadrën për dore, dhe ka grupin flak. Ka avantajë tjetër, është avantajë se si lun Kastrioti, që mbrohet me gjithë ekipin, pak të nësikarit durës, ka toleranca zero, sepse i lëvërdisë edhe parazimi,
Ka dy rezultate që animojnë. Dinamo ka anën tjetër që ka probleme kur i mbyllet kundërshtari. Megjithatë, për ta parë se çfarë do të ndodhi sot në Elbasan Arena, ishte dhurata e oligarkut kalendarit për kolegun Pano Xhixho, ta mësoni më shumë. Natyrisht, ne të mërkurën do të fokusohemi te ndeshjet e kupës. Sot mbyll kuadrin kjo super sfidë, një finale mbetet Dinamo Kastrioti në Elbasan Arena, big match në djenin time, gjykohet nga Kreshnik Bajramaj. Megjithatë, një ndeshje kjo që do të ketë natyrisht do të vërë pozita të një përgjithshmërie shumë të lartë edhe arbitrin e ndeshjes, sepse janë sfida delikate këto për të marrë apo për të mos marrë kosto në një situatë të tillë kryesisht ku presioni është jashtëzakonisht tek Dinamo. Java e ardhshme e kategorisë superiore rezervon të tilla sfida. Alban Berisha është i madh tafaj, thot edhe 19 pikë na heqi Federata sot prap Dinamo del e para, prap Tirana del kampione e Shqipërisë. E nuk ne kena marru punë me Tiranë. Do kemi, jo. E kishte të ideja do ta mbyllim me diferenca të frikshme. Java e ardhshme e kategorisë superiore natyrisht rezervon këto sfida ku të shtunën do të luhet Egnatia Tirana në 13:45, Kastrioti Kuksi po në 13:45 dhe takimet dhe skuadrat që luajnë në kupë do të spostohen të dielën. Laçi Dinamo në 13:45, Teuta Vllaznia 16:45 dhe Partizani Skënderbeu po të dielën në 16:45. Janë sfidat e javës së 29. Ajo që daton më shumë pra është kupa. Ditën e mërkurë dy sfidat kryesisht ajo e Loro Boriçit, Vllaznia, Partizani, big match ndeshje për tu vënë me të vërtet në një vëmendje shumë të madhe, ashtu si kundër edhe Laçi, Teuta, gjithçka është hapur. Ne të mërkurën do të jemi këtu për të parë dhe për të mësuar se kush do të jenë finalistët e këtij edicioni të Kupës së Shqipërisë. Faleminderit të ftuarve në studio. Ne takohemi bashkë ditën e mërkurë. Miru pafshim.